Mi brama, dhe mi se erdhën 360 grad, si që dhe e pat nga ndërkallet që sa po transmituam dhe nga titulli që është në ekranin tuaj, do flasim për një luftë e cila gjithmonë e më tepër po i afrohet kontinentit, po ndoshta dhe gjithë planetit. E them këtë sepse është një edhën e papërkënjeshtruar përkundrazi e mjaft komentuar që 100 mijë ushtar të NATO-s, të vendeve të ndryshme të NATO-s, janë tashmë fortifikuar dhe rreshtuar në kufit me Federatën Ruse. Bëhen shumë pyetje për këtë gjë, po ka pak përgjigje. Më tepër ka analiza dhe komente dhe ajo që do bëjmë dhe ne do mundohemi ta dekryptojmë. Po ka ndodhur ngjarje të tjera të cilat janë të bashkëlidhura dhe që krijojnë atë që quhet shkak pasojë. Ka ndodhur një sulm në ambasadën iraniane në Damask nga ana e autoriteteve izraeliane, e cila ka provokuar dhe ka një deklaratë zyrtare të Teheranit zyrtar që do të ketë hakmarrje për këtë sulm të pa parashikuar dhe të pa motivuar të sipas tyre të forcave speciale izraelite. Nëse do të kemi të bëjmë me një hyrje në këtë përplasje që është tashmë konflikt në Ripin e Gazës, pra do kemi një luftë të vërtetë apo të pjesshme të Iranit ndaj Izraelit, atëherë futja e Shtetit Bashkuar të Amerikës aliat historik dhe strategjik i Izraelit në këtë konflikt me Iranin do të bëje pashmangshme. Që do thotë reaksioni zinxhir do të ishte i pashkëputur duke ditur mbështetjen që Irani po jep ushtarakisht, sidomos me dron Rusisë, Federatës Ruse në konfliktin me Ukrainën. Pra, janë shumë gjëra të lidhura dhe të cilat kanë nevojë për dekriptim. Kjo është pjesa e parë e misionit, pasi në pjesën e dytë do ndrojmë krejtësisht temë, por të qëndrojmë ke pjesë e parë. Unë jam në lidhje me kolonel Selim Toçi, më mbrëmë zotë Toçi. Më mbrëmë, mirë se erdhe në 360 grad, ti je një funksionar efektiv në një nga shtabet e NATO-s në Letonia, po jo? Po, unë jam pjesë e stafit akademik të kolegjit mbrojtjes Vëndet Baltikut këtu në Estoni. Okay. Do më dohemi së bashku me kapitenin e rangut të parë, Artur Meçollari, më mbrëmë Meçollari. Më mbrëmë, faleminderit. Ta analizojmë dhe ta dekriptojmë këtë situatë. Ndërkohë, jemi në pritje që të na bashkohet edhe Dritan Goxha, i cili është duke u mikrofonuar në këto momente. Me që je ma afër kufirit, Toci, më thuaj pak, si është pritur nga po themi shtabet e NATO-s aty kjo ngjeshje e repartë ushtarake në kufirin e gjatë që tani më NATO ka me Federatën Ruse. Ju përmendët që është një numër për 100.000 forcash e dislokuar në disa vendet NATO-s. Për momentin NATO-ja ka në një stërvitje e cila ka filluar që nga fundi i muajit janarit dhe do të zgjas deri në mes të muajit maj. Dhe kjo quhet stërvitja Steadfast Defender, ose në Shqip do të thotë mbrojtja rrufeshme, që ka angazhuar një numër forcash mbi 19.000 forca nga tre komponentët, kanë komponentët toksor, detar dhe aeror. Dhe kjo është një stërvitje që po zhvillohet aktualisht. Dhe pjesa më e madhe e këtyre forcave ndodhet në Poloni edhe në 13 vende të tjera të anëtarë të NATO-s, pra duke përfshirë edhe vendet që ju përmendët si Bullgaria dhe Rumania. Pra është një stërvitje më e madhe që është bërë ndonjëherë në historinë e NATO-s që nga rënja e Murit të Berlinit. Pra kemi një përfshirje forcash të gjitha lloje armëve dhe shërbimeve, dhe kjo bëhet për sinkronizimin dhe unifikimin e forcave nga vende të ndryshme që të jenë të gatshme të përgjigjen zakonisht këto Kolonel, zakonisht këto stërvitje ka një domethënie të dytë, apo jo? Po, ka një domethënie të dytë. Po, ka një domethënie të dytë dhe domethënia të dytë është që t'jenë të gatshme dhe të përgatitura në çdo kohë që mos të përballojnë rrezikun rus. Dhe mbas të konceptit strategjik NATO-s të vitit 2022, thuhet qartë që Rusia është rrezik për ekzistencën e NATO-s dhe diplomacisë perëndimore, dhe NATO e merr përsipër të mbrojë çdo centimetër territorit të integritetit territorial të vendeve anëtare të NATO-s. Të sot kemi 32 vende anëtare të NATO-s. Dakor, ndërkohë na është bashkuar Dritan Goxha, mbrëmë Dritan, mirë se erdhe në 360 gradë. Kapitel, si mund ta përjetoj një vend si Rusia faktin që në kufit e saj zhvillohen lojra ushtarake të NATO-s, të cilat
edhe kuptimi janë gjithsesi mund të interpretohen si një provokim apo jo? Ose mund të interpretohen si një provokim, por leximi do të varet nga audienca, kush audienca që lexon. Kemi disa tipe audiencat në çdo vend, siç janë për shemb politikanët dhe një pjesë e popullsisë që cilët janë emocional në leximin e kësaj lloji forse të shtuar, por janë në një kategori njerëz të cilët janë strategjistë dhe ushtarakët të cilët e lexojnë më me gjakftotësi. Pse në fund fundit përpara se të ndodhë një veprim, siç kuptohet, NATO, Rusia përbën një rrezik për vendet e NATO-s, janë ushtarakët të cilët do të planifikojnë çdo gjë. Dhe pikërisht ata lexojnë në fakt nga pikpamja ushtarake nëpërmjet këtyre veprimeve kush janë kapacitetet reale të NATO-s. Qartë. Pra ka një lexim objektiv dhe në Rusi ku kuptohet pjesa e ushtarakëve bëjnë leximin objektiv të situatës. Goxhaj, si e gjykon të tensionim në dohën që e para kemi një lojë ushtarake të fuqishme, e dyta kemi një rreshtim të ushtrisë të NATO-s në gatishmëri shumë të lartë në kufi me Federatën Ruse dhe sidomos sulmin apo incidentin e rëndë që është bërë me ambasadën iraniane në Damask, gjë që pritet, gjë që ka shkaktuar atë që quhet pritshmëri e lartë e një reaksioni zinxhir, sidomos i Irani Teherani zyrtar, pra Irani ka deklaruar që do të ketë hakmarrje për këtë sulm të Izraelit dhe gjë që mund të shkaktoi, po themi, një reaksion jo të këndshëm zinxhir të konflikteve. Pra, nga Ukraina, tashmë në lidhje mesme, përfshir Irani, Shtetet Bashkuara të Amerikës, mund të hapet një lojë shumë e rrezikshme. Gjykon të tillë? Jo, e para nuk e shoh në pra, këtë stërvitjet NATO-s në kufit e Rusisë nuk është ndonjë provokim për çështën e Rusisë, as pak. Është një lloj dështimi i NATO-s, për arsye mbulon po të tenton të mbulojë dështimin e saj, i cili deklaroi para 2 vjetësh NATO në mbledhjen e Madrid deklaroi që ne brenda 2 viteve do të çojmë në kufit lindor, do të çojmë 300 mijë forca. Aktualisht NATO ka 2 vjet nuk i ka bërë dot 300 mijë forca. Pra maksimumi që mund bëjë është 100 mijë forca. Dhe për të mbuluar këtë dështim sajnë politik, tashmë ka organizuar këtë stërvitje për 100.000 forca, që nuk është as pak provokim për çështjen e Rusisë, për arsye se do të themi një që këto 100.000 forca nuk janë të gjitha në kufirin me Rusinë. Pra janë shtrirë nga Polonia deri në vendet baltike lart, kështu që nuk përbën ndonjë lloj problemi të madh ose ndonjë lloj gjëje ashtu. Për sa i përket incidentit që juve, pra aksionit luftarak që bëri Izraeli kundër ambasadës iraniane, pra e bëri me qëllimin për të vrarë, qëllimi ishte eliminimi i atij generali që ndodhi, për arsye se i generali i forcave Quds kishte 2 vjet që ishte generali që ndërmjetësonte stërvitjen dhe armatosjen e Hamasit së në midis forcave të gardës revolucionare të Iranit. Pra ai ishte personi i kontaktit që kishte bërë lidhjen e këtyre forcave të Hamasit me gardën revolucionare të Iranit dhe ishte personi që mbante vazhdonte të mbante lidhjet kryesore, pra të drejtonte stërvitjet e Hamasit dhe armatimin e Hamasit nga ana e gardës revolucionare. Për atë arsye dhe u morë vendimi për goditjen e atij personi, pasi nuk lëviste nga konsulata e ambasadës, ndodhi në zyrën konsulore, një godin tjetër që është mbrapa ambasadës. Normalisht që Irani ka premtuar të bëjë premtimi Irani që do të hakmerret është njësoj si premtimi i parë që bëri kur u vra komandanti i forcave Quds në Irak, cili ndërmori një vërmtari kundër forcave amerikane të vendosura në Irak, por ama para prakisht i lajmëroi ato kur i bombardoi, pra që të largonin trupat që mos kishte dëme në njerëz. Me Izraeli nuk do ndodhin gjë të tillë, do të ketë një kundërgoditje, po jo të asaj që do të shkaktojë një luftë të tretë ose gjashtu. Qëllimi i Izraelit është një sekond, vetëm një sekond. Toci, ka dështuar NATO. Goxha thot është janë lojra për të mbuluar, lojra ushtarake për të mbuluar dështimin e NATO-s në rajon. Jo, unë nuk kam një të mendim me zotrin që foli, kam një mendim komplet ndryshe. Samiti NATO-s në vitin 2022, përveç se krijoi një dokument të ri strategik NATO-s ku e përcaktoi qartë Rusinë si kërcënim, të dyta ishte mbrojtja e integritetit territorial të vendeve anëtare të NATO-s që nga momenti fare i luftimit, i vitimit luftarake, dhe dyta ishte koncepti mbrojtjes 360 gradë. Në konceptin e mbrojtjes 360 gradë, e cila përfshihet në konceptin strategjik të NATO-s, ka mobilizimin për një periudhë kohore, një mujore të 300.000 forcave, jo vendosjen e 300.000 forcave në kufi me Rusinë.
dhe NATO nuk ka përpasur asnjëherë dhe nuk ka deklaruar që do ketë 300.000 forca të vendosur në kufi. NATO ja në samitin e Vilnius të mbajtur vjet në qytetin e Lituanisë në datat 11-12 korrik të vitit 2023, e theksoi edhe një herë më shumë rritjen e prezencës së NATO-s në vendet që ndajnë kufirin me Rusinë. Duke filluar nga Estonia, Letonia, Lituania, Bulgaria dhe Rumania, niveli i grup batalione do rritet në brigada. Pra do të thotë që prezenca do të e NATO-s do të jetë e përhershme, do të jetë më shumë, por jo 300.000 forca. 300.000 forca është në moment për të mobilizuar për një periudhë të muajve. Gozë. Shikoj, përcaktimi i Rusisë, që përcaktimi nga ana e NATO-s që Rusia është rrezik për NATO, nuk është bërë tashmë. Është bërë që në vitin 1952. Lordi Ismay ka thënë që NATO u krijua për të mbajtur Rusinë jashtë, amerikanët brenda dhe gjermanët poshtë. Pra nuk është një gjë e re ose një teori e re kjo. Ajo doktrina e NATO-s së 2022-shit ka rënë gjitha poshtë. Për këtë arsye NATO ka vendosur që si vjet në mbledhjen e Washingtonit të bëjë një doktrinë totalisht e re, bazuar mbi zhvillimet që janë bërë së fundi në luftën në Ukrainë. Pasi doktrina e vjetër e NATO-s nuk e ka asnjë lloj kapaciteti të përballet me këtë lloj lufte që po ndodh në Ukrainë me Rusinë. Kështu që gjërat kanë ndryshuar. Koncepti strategjik i NATO-s nuk është i vetëruar. Si bas parimeve të NATO-s, një koncept strategjik ndryshon atëherë kur ka ndryshime thelbësore në mjedisin e rritjes së sigurisë. Absolutisht ka ndryshime thelbësore në mjedisin e sigurisë. Ky ndryshim ka ndodhur në vitin 2022 dhe koncepti tjetër i strategjik i NATO-s është miratuar në 2010. Ky është koncepti i katërt që miratohet pas rënies së murit Berlinit dhe është koncept i ri i cili në mënyrë eksplicite, të qartë, si ndonjë si asnjëherë tjetër, ka një kapitull me nenet të ndarë në nenet, të cilat e përcakton pse Rusia është kërcënim. Ajo që thatë ju që të mbajmë Amerikën mërënda, rusët jashtë dhe Gjermanët poshtë ka kaluar i përket luftës sot, tani flasim për një periudhë tjetër kohe. Po e një të gjë për në të shi, rusët duhet i mbajmë jashtë Evropës, pra kemi hyrë në një rusofreni, që është lloj skizofrenie që thotë që rusët do na sulmojnë, po s'kan kapacitete. Shiko, që Rusia është kërcëni për NATO-n e ka deklaruar vetë Rusia. Po më nuk po themi që është kërcëni për NATO-n, nuk po e mohojmë atë. Në dhjetor të vitit 2021, deklarata ose letra që i dërgoi Putin NATO-s dhe Shtetet e Bashkuara ku kërkonte të ristrukturonte skemën e sigurisë europiane ishte kërcënimi që provoj që deklarata e NATO-s ose përcaktimi i Rusisë si kërcënimi se ishte i sakt, por kur flasim për 300.000 dhe unë jam me atë që NATO-a brenda një muaji është në gjendje të zhvendosi 300.000 forca. Sot që flasim, Rusia nuk përbën kërcënim imediat për vendet anëtare të NATO-s. Me kërcënim sepse nga qëllimi që ka përcaktuar Rusia deri tek kërcënimi imediat është një kohë e cila kërkon ngritjen e kapaciteteve. Dhe kapacitetet Rusia nuk i ka sot të sulmoj qofte dhe vendin më të vogël të NATO-s. Kapacitetet Rusia i ka sot. Atëre, unë po t'jap skemën ushtarake të NATO-s. Atëre, do më dëgjosh, skema ushtarake ka 1.3 milion ushtar në uniform dhe ka 200.000 rezervist deri para luftës. Kurse sot është duke bërë rekrutime. Nuk ka skeme e cila gjeneron. Dhe po marrë frontin më falë. Do të nisem nga koncepti i luftës. Deklaroj Putini, do shtoj mushtarët në frontin finlandez. Në fakt i ka quar në 27-30% kompletimi i mushtris. Në atë zonë është 27-30%. Pra do të thotë. Të më unë jam dakord me të thotë. Me futin e Finlandës, unë ngrit një korpus i ri. Në rastin, jo, do e të shë. Në rastin kur kërcënimi nuk është imediat, nuk bëhet zhvendosje e forcave. Zhvendosje e forcave bëhet kur të gjitha këto veprime që bën NATO janë veprime shkura ju se nga ana politike. Edhe unë të po them, që nuk ka qenë një kërcënimi Rusis. Rusia, deri më sot, nuk e ka kërcënuar në njërë nëse do të sulmoj NATO, do të sulmoj Evropën, do të apushtoj Evropën. Edhe njërë. Pra, është koncepti i gabuar i luftës. Jo, pra, sepse kërcënimi vlerësohet mbi bazën e qëllimit dhe qëllimi i Rusisë është përcaktuar në dhjetor të vitit 2021 kur i dërgoi letrën NATO-s dhe Shtetet Bashkuara. Ai ishte qëllimi, aty u përcaktua qëllimi, por nuk ka kapacitete. Qëllimi nuk është të pushtojë Evropën. Pecullari, qëndrimi i Gocës është i qartë, është i qartë. Thotë që domethënë është psikoza që NATO dhe vendet e Bashkimit Evropian kanë krijuar apo kërën opinion publik që janë nën rezën e sulmit të Federatës Ruse, është një rem. Dhe nuk është një rrymë e madhe e analizave kërë që bëhet, sot,
sepse bile thuat që Rusia u provokua me zgjerimin e NATO-s drejt lindjes. Dakord? Është kjo një korpus i rëndësishme analizave që bën në perëndim parti politike, eksponent lart politik në analizat debat që bën. Dhe që janë pacifist, janë kundër luftës dhe kërkojnë një baraz largësimi disë qëndrimit të NATO-s dhe qëndrimit dhe situatës në Ukrainë dhe më qërë. Dakord? Pra, nuk është se janë dy shkolla mendimit të ndryshme. Dhe ne po i përplasim, po nuk kanë gjë të keqe. Edhe njerëz. Po pra, nuk jemi në kushtet e kërcënimit okay. Imediat, nuk ka ardhur kushtet e kërcënimit. Pra. Jemi në kushtet kur ekziston objektivi. Ja, po të bëj një pyetje ty, po të bëj një pyetje ty, po ja bëj edhe pyetjen dhe tocit. Unë e di përgjigjen, po ta bëj pyetjen. Sa të gjej publiku. Në çonse për shembull, të Meksika çmendet dhe vendos që të bëhet antare, të krijojë një aleancë me Federatën Ruse dhe të vendosi baza raketash dhe baza do bëhet antare një strukturë të aleancës me Federatën Ruse. Çfarë do bëjë Amerika? Do ta lërë? Ti kemi precedentin e vendosjes së raketave të Traktatit të Varshavës në Kubë. Përpaku rizikua lufta e tretë botërore. Është kështu? Po. Ka tani Rusia e ka humbur të drejtën se nuk është më superfuqi. Ti themi se gjëra trosh, të më thotë goxhe. Pra, Rusia nuk është superfuqi dhe i është hequr e drejta që thotë që kjo është oborri shpistime, ti mos e zgjero aleancën deri këtu. E para NATO. Aty ku është, aty ku është sot toci. NATO nuk vendos. Nuk ka që zonë influencës ruse. NATO nuk vendos raketat në Ukrainë përkundrazi. Jo, në Ukrainë, jo. Dakor, dakor. Më kupton, përkundrazi ishte NATO dhe Shtetet e Bashkuara që hoqën raketat bërthamore nga Ukraina. Apo jo. Unë thjesht po mundohem të shtjelloj atë çka tha. Çështja pikërisht çështja e sigurisë është një çështje që ka të bëjë dhe me fuqinë. Sepse unë e kuptoj që Rusia kërkon të shtri këmët më shumë se çka i organi. Kjo është fuqia e Rusisë. Ka që është fuqia e Rusisë. Sot Rusia ka vetëm kaj. Ka mundësin vetëm të deklaroj. Pse nga pikpamja ushtarake, sot Rusia nuk ka kapacitete. Dhe këtë e përsëris nuk ka kapacitete kërsonoj një vënd antartë NATO. Nuk ka kapacitete, thot me cullare. Ju pse mendoni ndryshe? Shiko, nga keni burim dhe informacion? Është çështje e konceptit të luftës, pra. Po. Je kemi dy koncepte të luftës, në kasë. Perëndimorët kanë koncept tjetër. Perëndimorët gjithë një konceptin e luftës kanë pasur me ekspedita pushtuese. Kurse rusët kanë një koncept të luftës mbrojtëse. Pra, deri më sot, historia ka treguar që rusët nuk janë ata që janë mobilizuar për të pushtuar Evropën. Po ka qenë pjesa evropiane e cila është mobilizuar për të kushtuar Rusinë. Po të vim historikisht, do të vim edhe te qëllimi. Do të vim te Ukraina që thonë Bonaparte. Napoleon Bonaparte, Hitleri. Pavarësisht historisë, Ukraina si ishte pushtim? Një sekond. Ukraina. Si ishte pushtim? Ukraina ishte pushtim. Pavarësisht historisë, po unë mund ta konsideroj Ukrainën çlirim. Ju mund ta konsideroni pushtim. Unë e konsideroj çlirim. Le të vim në një aspekt, shikoj, ju më le ta shohim kështu. Ju po thoni pushtim. Atëherë unë po them çlirim. Pse? Vim dhe ta shpjegojmë ndryshe. Atëre, le të marrim shembull Kosovën. Kosova është një territor i banuar me shqiptar, 92% shqiptar i dhënë Serbisë nga Konferenca e Londrës. Për neve shqiptarët është në mënyrë absurde dhe jashtëligjshme, dakord? Se nuk na pyeti kush. Të njëjtën gjë, këto territore që janë banuara me rusë në Ukrainë, janë dhënë Ukrainës pa u pyetur rusët, janë dhënë nga Lenini, janë dhënë nga Hrushovi, sepse ju tek atyre. Për t'ia dhënë, po janë territore të banuara, janë territore të banuara me rusë. Dhe me rusofolës. Ukraina nisi një fushat kundër gjuhës së tyre, ju mbylli shkollat, ju mbylli edhe kishat. Një të njëjtën gjë bëri dhe Serbia në Kosovë. Ju mbylli shkollat, i përzuri, filloi të vriste dhe ata organizuan. Në Kosovë organizuam lëvizje shirimtare dhe ata në Donbas dhe në Lugansk organizuan lëvizje shirimtare dhe luftuan për 8 vjet. Po, kolonel Toci kërkon të ndërhyrë. Po, atë që nuk e bëri, la dal dal. Ja di vetëm tre ushtarakat, po shumë. La dal dal. Jo, jo. Futu Toci, futu në debat. Pritesh me armë. Jo, jo, po pritesh. Tani jemi realistë. Se edhe neve në Kosovë nuk u pritëm me lule nga Serbia, po u pritëm me armë. Jo, jo. Forcat e NATO-s janë prit me lule. Po, po flasim për forcat e NATO-s, se forcat e NATO-s nuk janë në Ukrainë. Ashtu. Kurse? Po flas, a do të bëhet Rusia? Janë pritur me armë në Ukrainë. Po, Rusin, po i pritën forcat Ukrainas, ashtu si që pritën NATO-n, forcat sërbe, gjatë luftës 99-ës. Edhe NATO-n, sërbët e 99-ën, e pritën me armë, nuk e pritën me lule. Dhe në të drejtën ndërkombëtare, ajo i quhet saktësisht agresion. Pra, si pas kësaj i bje që edhe NATO ka bërë agresion. Më falni lutem të kushtoj Lenin nga. Jo, lexo,
Po të marr fjalën tënde. Më fal, nuk e le. Po fundi kolonel në debat. E ke. Ja, edhe një fundi. Neni 38 i gjykatës ndërkombëtare përcakton se kush është baza ligjore e drejtës ndërkombëtare. Dhe lufta në Kosovë, çlirimi i Kosovës ka një bazë ligjore plotësisht përcaktuar dhe sot është e kodifikuar. E drejta ndërkombëtare ka kodifikuar sulmin e NATO-s në Kosovë. Po edhe ata po shiroshin nga Ukraina. Toci, çka ka që nuk shkon? Ukraina, një ta gjësh. Ka një gjë që unë nuk jam dakord. Atë që do të bënte Shqipëria në 99-ën, ja, po, ja ta dëgjojmë Tocin. Po. Nuk jam dakord me një nga forcat kur bën paralele ndërmjet Ukrainës dhe Kosovës, nuk ka asnjë lloj paralele. Goxhaj është dilemë Goxhaj. Jo, nuk jam. Detan Goxhaj, fal. Kam një mendim ndryshe, sepse përmendi konceptin e luftës së vendeve të luftuara të vendeve anëtare të NATO-s si vende si aleancë pushtuese dhe Rusin si një vend që ka qenë gjithmonë në mbrojtje. Kjo nuk është e vërtetë. Po të vish këtu, zotria, po të vi këtu, do të ketë mundësi të ndëgjoj për 50 minuta se kush është Rusia dhe cilat është sjellja e Rusisë në lidhje me vendet e Baltikut, me Finlandën, me Poloninë apo edhe një numër të vendesh tjera lindore. Pra Rusia gjithmonë ka treguar që është një vend agresor dhe këtu në Estoni ka një thënie. Ka ardhur në Estoni 79 herë dhe nuk do të ngëroj që të vijë edhe në herën e 80. Por ne, thot një kolegu im, këtu duhet të përgatitemi për luftë që të barballojmë rrezikun e rusë së bashku me vendet anëtare të aleancës. E dyta, përmendi kapiteni me çollari për Rusinë që nuk është e aftë për të përgjigjur çdo lloj inkursioni apo të marrë veprimet e tjera ndaj NATO-s. Flitet që Rusia sot ka rritur prodhimin e municioneve, ka rritur prodhimin e raketave, e tankeve të tjera. Asgjë tjetër nuk ka bërë Rusia, Rusia nuk ka rritur nivellet prodhuese të vitit 2010. Pra po mundohet të arrijë nivellet prodhuese të vitit 2010, nuk ka lënë të parë të cilën dikur e ka marrë nga Gjermania, por mundohet ta marrë atë sot nga Irani dhe nga Kina. Nuk është në gjendje të prodhojë cilësinë e duhur të municioneve dhe sistemeve. Kjo është një luftë që është luftë e tyre stoqeve. Dhe Rusia nuk po bën gjë tjetër, vetë se po merr stoqe dhe ish Bashkimit Sovjetik, mundohet të modernizojë dhe të mbështesë veprimet luftare këtu në Ukrainë. Dhe po ta shikosh nga të dhënat e shërbimeve të deklasifikuara të inteligjencës ukraine, nga kapjet e tankeve më moderne të 92, kanë gjetur prodhime municionesh për tanke të vitit të 1992. Por nuk janë të sigurt që ky është prodhuar pas përbërjes Bashkimit Sovjetik dhe ka të dhëna që këta municione janë të gjitha të prodhuara gjatë kohës Bashkimit Sovjetik. Pra Rusia nuk ka kapacitete për të vazhduar më tej. Pra të dy forcat në terren janë të stacionuar në mbrojtje. Është koncepti luftës së parë botërore me përfshirjen e elementeve të dronave e teknologjive tjera. Atë mbrojtë mbarë zotëri. Jo, nuk është kështu. Jo, po se nga qesh me Skype nuk. Jo, s'ka problem, jo, po ai dëgjon shumë mirë dhe është lidhje. Po. Shkoj. Po jo, dëgjon shumë mirë. Kemi një luftë konvencionale. Në luftën konvencionale nuk ka rëndësi se kur është prodhuar armatimi ose municioni. Ajo bën efektin njësoj. Un po e them që edhe neve në Kosovë, në UÇK përdorim kallash të prodhuar të vitit 1974. Dhe bën efektin njësoj si ato armë të reja kur qellonit binim në armë angleze ose armë amerikane, të prodhuar në vitin 2000, në vitin 1990. Hm. Pra efekti ishte njësoj, nuk kishte të bënte. Po, po erdhi NATO-a që fituar lufta, nuk është pse them fjalë për. Unë po them për, shikoj, nuk po flasim për fitimin e luftës, po flasim për efektin çfarë bën. Efektin e armës konvencionale. Arma konvencionale mbetet armë konvencionale, nuk ka rëndësi se kur është prodhuar. Këtu ndryshon. Tani, në aspektin dhe kjo teknologji nuk ka rëndësi se çfarë teknologji po përdor. Rëndësi ka që po ecën. Neve me këto ekspert me këto studimet e këtyre ukrainasve janë shumë çuditshme. Tonë deri tashi kemi 2 vjet që themi që Rusia nuk ka ushtar, Rusia nuk ka kapacitete, por Rusia ka marrë 30% të territorit të Ukrainës dhe po vazhdon po merr përdit. Pra nuk e ndalon. U tentua të hynte NATO me teoritë e vet të luftës për të organizuar për ofensiva të cilat dështuan totalisht. E ngatërove. Mos po ngatërove asgjë. U reduktua sipërfaqja në 20% se tentoi të. Edhe një. Sulmi i parë i Rusisë është bërë për të marrë Kievin dhe gjithë Ukrainën. As një ditë nuk është bërë ajo. Kjo është mentaliteti i NATO-s. Si. Dhe kjo mentalitet që është krijuar se marr. Ata hynë në rrethinat e Kievit. Hynë në rrethinat e Kievit. Po pra. Por ishte gjitha një lojë mashtruese për të tërhequr forcat ukrainase që të mos angazhoheshin në gjerë tanke për të marrë Mariupol. Buran tani e ke parë live tani.
Atëherë, ne kemi dhe mbas publicitet, do kemi dhe 15 minuta për të trajtuar këtë temë, është një temë shumë e fortë. Por do duaj që të më përqendroni pak tek ajo çka CIA krijon alarm. Pra nuk e thash shumë sepse ju nuk e shpërfillët shumë atë sulmin e vërënd që është bërë nga Izraeli në ambasadën iraniane në Damask, pra në qytetin e Sirisë. Pra kemi një paralajmërim të CIA-s që thotë që Irani mund të sulmoj Izraelin dhe kjo është një gjë shumë e rëndë që lidhet në reaksionin që jonë them, ta shojmë të ndërkallje të CIA-s, pra kemi CIA-n është katra, dhe të arsyetojmë dhe reflektojmë bikë të episod shumë të rëndë që mund të përhapi konfliktin. Ta shojmë. Sulmi ndaj konsulatës në Damask të Sirisë, me një bilanc tragjik prej 8 viktimash, duket se do të sjellë një përballje të ashpër mes Iranit dhe Izraelit. Mediat amerikane raportojnë se CIA ka paralajmëruar një akmarrje të mundshme nga ana e Iranit. Kjo madje do të ndodhë brenda 2 ditësh. Inteligjenca amerikane ka specifikuar dhe mënyrën e sulmit. Teherani do të godas Izraelin me raketa dhe dron. Në shënjestër do të jem zonat më strategjike të Izraelit. Kujtojmë që lideri suprem i Iranit u betua se sulmit në konsulat do t'i përgjigjet me të njëjtën formë dhe me ndihmën e Zotit do të veprojë në mënyrë të tillë që Izraeli të pendohet. Gjithashtu ai lëshoi edhe një tjetër mesazh kërcënues kur tha se çdo ditë që regjimi sionist vazhdon të jetë në Gaza, aq më afër do të jetë shkatërimi i tij. Duket qartë tazi se këto deklarata të ashpra rrezikojnë të zgjerojnë luftën në lindjen e mesme. Ndërsa Izraeli pas fjalëve të liderit Iranit ka marrë disa masa mbrojtësa, ka ndryshuar shërbimet e GPS-it. Qëllimi është parandalimi i sulmeve me raketa dhe dron nga Irani, ka thirrur rezervistë të mbrojtjes ajrore për shërbimin ushtri dhe forcave të armatosura, ju janë anuluar lejet. Pra, Gojaj nuk është kaq e thjeshtë sa që thatë ju që, domethënë, nuk përbën. CIA ka thënë që pritet brenda 48 orëve reagimet e Iranit. Tani, meja atë ne nuk mund ta dimë se s'kemi atë sferën e kristalit për ta kuptuar të vërtetën, por gjithsesi do të dia ka armët e duhura Irani për të krijuar reprezalje mbi Izraelin, të cilat janë ato, nëse ke ndonjë informacion. I ka armët. Në rast se do të godasë Izraelin, armët ekzistojnë, i ka. Pasi ka zhvilluar teknologji me ndihmën e kryesisht të Rusisë, ka zhvilluar një teknologji në raketat supersonike dhe hipersonike, pra, i ka dhe në të, ka zhvilluar një teknologji në anën e dronëve më shumë se sa Rusia, se sa në i vënd tjetër, pra ka ecur shumë më përpara në këtë anën e dronëve, normalisht një më, por unë nuk mendoj që Irani do ta bëjë, pra varësisht deklaratës CIA-s, nuk është hera e parë që CIA ka dështuar në deklaratat e saj, në parashikimet e saj të tilla të mëdha. Në parashikimin e fundit pra, për masakrën në Moskë nuk dështoi. Sabër, dështoi Putin. Ajo nuk ishte, shiko, për masakrën në Moskë nuk ishte parashikim. Jo, të rëndësim, kalcim. Nuk ishte parashikim, ishte njoftim për arsye se kishte dieni të plot, pasi alate vetë po ja organizonin. Pra ishte diçka tjetër. Alevati kujt? Kurse këtu anglezët, pse anglezët kanë organizuar masakrën. Ishte anglezët në Ukrainasit, ata janë pas asaj për mua. Dhe ose këtu jam këtu do fundem do në debat, më duket. Po hym në debat. Jo, më duket. Hym dhe tash ku e mbështet këtë, se kjo është shumë e rëndë. Ku e mbështeti këtë? E para, pse mund ta bëjnë anglezët dhe ukrainezët, çfarë përfitojnë? Po e marrim të mirë qenë të që thoni. Përfitimet janë të shumta. Po shumë 1-2-3, 1-2-3. Përfitimet. Po po të them se si e kanë organizuar. 1-2-3, po jo, pse kjo është tani nuk mund ta thuash ti këtë dhe mos mbash analizën e konsekuencës. Po mund ta mbaj analizën e konsekuencës. Pse po bën një masakër shërbimet sekrete britanike dhe ato ukrainase? Pse po e bëni këtë? Po ju intereson të fusi me mercenar nga Kazakistan, nga Tadjikistan. Për ti mercenar të grupeve, me mercenar të grupeve islamike terroriste, siç është ISIS-K, për të krijuar në radhë të parë idenë se muslimanët po sulmojnë në Rusinë dhe për të krijuar atë ndarjen midis muslimanëve dhe ortodoksëve në Rusi për të përçar ndihmën që Çeçenia po jep, sepse do kemi gjë parasysh, vetëm fort janë aktualisht në kufirin me Belgorodin janë forcat çeçene që po luftojnë atje dhe që po e mbajnë kufirin dhe jo forcat ruse. Kjo që po luftojnë sa po fat ju është edhe më radikale se qëndrimi që mbati vetë Vladimirovic Putini. E dëgjova, kanë dëgjuar Putinin dhe e tha në momentet e parë
pastaj e tërhoqi momentin e dytë. Ti akoma qëndron në këtë tezë. Okay, problemi ti, ai është problemi ti. Unë qëndroj tezën time dhe ta shpjegoj. Unë them që janë përputhje. Dakor, do ta ti gjej. Po, po. Çështja e goditjes nuk është aq e thjeshtë sepse nuk është goditur një territor iranian. Është goditur një godinë siriane ku ishte një komando ose një që ishte konsulata, edhe nuk ishte konsulata, është objekt. Është gjitur me ambasadën e konsulatës. Informacionet e medias janë konsulat ose ambasadë. Po në fakt jemi në gjendje media. Jo, jo. Po ziçarisht si pas zburime ushtarake nuk është konsulat dhe ambasat, është një komandë e përdorur nga ushtarak i krasë. Dhe nuk ka imunitet diplomatik. Okay. Dhe nuk ka imunitet. Që do të thotë, jemi në kushtet e goditjes së gjenar Sulejmanit. Në të njëjtat kushte. Është goditur një objekt sirian, por brenda kanë qenë dhe 7 iranian. Ka një diferencë madhe, sepse gjenar Sulejmani e goditën shërbimet sekrete Delta Force amerikane dhe presidenti amerikan Donald Trump pranoi autorsinë. Po dhe Irani që t'i hapi luftë Amerikës për këtë është e para Izraelit në territorin e Irakut. Dakor. Nëse Izraeli bën të kjo, Irani bën të njëjtën gjë në Izrael. Atëherë flasim te kapacitetet që ka Irani sot. Po. Irani ka kapacitete nga territori i tij të godasi me raketa. Okay. Por kuptohet, Izraeli ka mbrojtje raketore shumë të mirë, një, e dyta duhet kaloj në prapësirën ajrore të Irani, të Irakut. Po. E dyta dhe e treta mundet të krijojë një lloj uniteti brenda botës arabe një goditje e tillë mund të krijojë. Okay. Por mundësia më e madhe që Irani të godasi, mundësia më e madhe është nëpërmjet forca përsëri nëpërmjet forcave proxy. Dakor. Mund të kalojmë pak publicitet dhe do kthehemi për 10 minuta të fundit të këtij debati që bëhet gjithmonë më interesant. Publicitet. Raportojnë se CIA ka paralajmëruar një akmarrje të mundshme nga ana e Iranit. Kjo madje do të ndodhë brenda 2 ditësh. Inteligjenca amerikane ka specifikuar dhe mënyrën e sulmit. Teherani do të godas Izraelin me raketa dhe dron. Në shënjestër do të jem zonat më strategjike të Izraelit. Kujtojmë që lideri suprem i Iranit u betua se sulmit në konsulat do t'i përgjigjet me të njëjtën formë dhe me ndihmën e Zotit do të veprojë në mënyrë të tillë që Izraeli të pendohet. Gjithashtu ai lëshoi edhe një tjetër mesazh kërcënues kur tha se çdo ditë që regjimi sionist të vazhdon të jetë në Gaza, aq më afër do të jetë shkatërimi i tij. Duket qartë tazi se këto deklarata të ashpra rrezikojnë të zgjerojnë luftën në lindjen e mesme. Ndërsa Izraeli pas fjalëve të liderit të Iranit ka marrë disa masa mbrojtëse, ka ndryshuar shërbimet e GPS-it. Qëllimi është parandalimi i sulmeve me raketa dhe dron nga Irani, ka thirrur rezervistë të mbrojtjes ajrore për shërbimin ushtri dhe forcave të armatosura. Ju janë anuluar lejet. Pra, Goxhaj nuk është kaq e thjeshtë sa që tha ty që, do më thënë, nuk përbën. CIA ka thënë që pritën për 28 orëve reagimet e Iranit. Tani, me ja të, ne nuk mund ta dim se s'kemi atë sferën e kristalt për ta kuptuar të vërtetën, por gjithsesi do të dia ka armët e dura Irani për të krijuar raprizalin mbi Izraelin, të cilat janë ato, nëse ke ndonjë informacion. I ka armët, në rast se do të godas Izraelin, armët ekzistojnë, i ka. Pasi ka zhvilluar teknologji me ndihmën e kryesisht të Rusisë. Po. Ka zhvilluar një teknologji në raketat supersonike dhe hipersonike. Pra, i ka dhënë atë, ka zhvilluar një teknologji në anën e dronëve më shumë se sa Rusia. Sa në i vënd tjetër, pra ka ecur shumë më përpara në këtë anën e dronëve. Normalisht një më, por unë nuk mendoj që Irani do ta bëjë këtë, pra varësisht deklaratës CIA-s, nuk është hera e parë që CIA ka dështuar në deklaratat e saj, në parashikimet e saj të tilla të mëdha. Në parashikimin e fundit pra, për masakrën në Moskë nuk dështoi. Sa vërtet, dështoi Putin. Ajo nuk ishte, shiko, për masakrën në Moskë nuk ishte parashikim. Denoncim, kallëzim. Nuk ishte parashikim, ishte njoftim për arsye se kishte dieni të plot, pasi alatë vet po e organizonin. Pra ishte diçka tjetër. Alevate kujt? Kurse këtu anglezët, pse anglezët kanë organizuar masakrën. Kurse anglezët me ukrainasit, ata janë pas asaj për mua. Dhe ose këtu to jam, këtu do futem dhe në debat, më duket. Po hym në debat. Jo, më duket. Hym dhe ta shpjegoj. Ku mbështet këtë, se kjo është shumë e rëndë. Ku mbështeti këtë? E para, pse mund ta bëjnë anglezët dhe ukrainasit dhe çfarë përfitojnë? Pa marrëm të mirë qenë të që thoni. Përfitimet janë të shumta.
Po shoh 1-2-3, 1-2-3. Po po të them se si e kanë organizuar. Si 1-2-3, po jo, pse kjo është ai nuk mund ta thuash ti këtë, do mos mbash analizën e konsekuencës. Pse? Po ta mbaj analizën e konsekuencës, ta shpjegoj. Po një masaker shërbimet sekrete britanike dhe ato ukrainase. Pse po e bënin këtë? Po ju intereson të fusin. Me mercenar nga Kazakistan, nga Tadjikistan. Por ti mercenar të grupeve, mercenar të grupeve islamike terroriste, siç është ISIS-K, për të krijuar në radhë të parë idenë se muslimanët po sulmojnë në Rusinë dhe për të krijuar atë ndarjen midis muslimanëve dhe ortodoksëve në Rusi për të përçar ndihmën që Çeçenia po jep, sepse do kemi gjë parasysh, vetëm fort janë aktualisht në kufirin me Belgorodin janë forcat çeçene që po luftojnë atje dhe që po e mbajnë kufirin dhe jo forcat ruse. Kjo që po luftojnë sa po thatë ju është edhe më radikale se qëndrimi që mbajtë vetë Vladimirovic Putini. E dëgjova, kanë dëgjuar Putinin dhe e tha në moment të parë, pastaj e tërhoqi në momentin e dytë. Ti akoma qëndron në këtë tezë. Okay, problemi ti, ai është problemi ti. Unë qëndroj tezën time dhe ta shpjegoj. Po, që janë përputhje. Dakor, do ta edhe do ti gjej. Po, po. Çështja e goditjes nuk është aq e thjeshtë sepse nuk është goditur një territor iranian. Është territor, është goditur një godin siriane ku ishte një komando ose një që ishte është konsullata, është konsullata. Edhe nuk ishte konsullata, është obje. Të gjitha gjitur me informacionet e konsullatës. Informacionet e medias janë konsullata ose ambasadë. Okej, shumë fikso. Po në fakt jemi se gjen media. Jo, jo. Po ti çfarë është? Sipas burime ushtarake nuk është konsullat dhe ambasadë, është një komandë e përdorur nga ushtarak i Kazakistanit. Dhe nuk ka imunitet diplomatik. Okay. Dhe nuk ka imunitet, që do të thotë, jemi në kushtet e goditjes së gjenar Sulejmanit. Në të njëjtat kushte. Është goditur një objekt sirian, por brenda kanë qenë 7 iranian. Ka një diferencë të madhe se gjenar Sulejmani e goditën shërbimet sekrete Delta Force amerikane dhe presidenti amerikan Donald Trump pranoi autorsinë. Dhe Irani që t'i hapi luftë Amerikës për këtë është e para po Izraelin, në territorin në qose, e Irakut, e goditën në Irak. Në qose Izraeli bën të, kjo, Irani bën të gjithë një në Izrael. Atere, flasim të kapacitetet që ka Irani sot. Po. Irani ka kapacitete nga territori ti të godasi me raketa. Okay. Por, kuptohet, Izraeli ka mbrojtje raketore shumë të mirë, një, e dyta, duhet kaloj në prapsirë në aerore të Irani, të Irakut, po. E dyta, dhe e treta, mundet të krijoj një loj uniteti brenda botës arabe një goditje e tillë mund të krijohet. Por mundësia më e madhe që Irani të godasi, mundësia më e madhe është nëpërmjet forca përsëri nëpërmjet forcave proxy. Dakor. Mund të kaloj pak publicitet dhe do kthehem për 10 minuta të fundit të këtij debati që bëhet gjithmonë më interesant. Publicitet. Dhe të përdorin chatet të fshehta, por edhe të dalin hapur si në TikTok, ku pas fotove të vajzave të bukura që përdoren si karem, fshihet gjithmonë një qendër masazhi e gatshme për të ofruar favore seksuale. Ade e rikthehemi del për së drejtë në 360 gradë, në këtë pjesë të dytë të cilën e kemi anoncuar më së dy herë. Do ta filloj prezantimin e panelit me ata që vinë për herë të parë, me pastor Akil Panu, me mbrëma Akil Mjeserdhe, që parë në këse edicion të 360 gradës, por je mysafiri ka hershëm i emisionit tim, faleminderit dhe njëherë. Kam ftuar sot një gazetare të re, Lucy Përgjergji. E pronuncova mirë? Përgjergji. Patjetër. Okej, faleminderit. Gazetare në radiovizionin shqiptar dhe në programin Jetë Shqiptar. Janë në rregull me prezantimin? Shumë në rregull. Po kuat jam perfekt dhe të jemë bëmën korekt. Lucy, ti ke bërë një investigim lidhe me... Pa, në lidhje me skordat e huaja që ushtrojnë aktivitetin në Shqipëri. Në fakt nga vëzhgimi që kam bërë nga faqja aerogirls.com, që është një faqje ku gjithë vajzat nga gjithë bota që punojnë si eskorta janë të regjistruar, rezulton që në Shqipëri në total janë 1274 profila që ushtrojnë aktivitetin brenda territorit të vendit tonë. 1274 profile. 74 profile vajzash. Pra, do të thënë janë 1274 zonjusha të disponueshme. Po. Dhe si disponohen ato?
Disponohen, në fakt, ka dy forma si ata punojnë. Punojnë në ambiente që e zjedh klienti, apo edhe në ambiente që e zjedhin ata, që kryesisht janë ose hotele, ose shtëpit që i përdorin për të kryer aktivitetin. Dhe në varsi të vendit ku ofrojnë shërbimin, variojnë edhe tarifat, duke nisur nga 80 euro për gjysëm ore, deri në 5.000-6.000 euro për 24 orë. Kuptova, ok, cifra maramëndëse. Janë Ajda, premium këto, në fakt. Upadhem një herë dhe në 360 gradë. Gazetari investigative, Elita Bozhegu. Mirëmbrëma Bozhegu, ore, mos duhet legalizuar këtë prostitucion, se prostitucion ka, dhe prostitucion s'ka. Bëjmë si kur se shojmë, po është... Dhe eskortat që janë, praktikisht? Eskortat janë një shkallë më lartë se prostitutat e rrugës, ta quajmë kështu. Janë individ të cilët parimisht, kryesisht femra, kanë një lloj arsimimi, kanë një lloj edukimi më qytetar në kuptimin e... Arsimimi, ke fjallën për jo, as arsimimi është... arsim profesional. Jo, profesionalit është profesionimi i vjetër në botë, po... Jo, arsimimi është do të thotë në dije, në formim, në... Nuk janë vulgare. Rrugës, nuk janë vulgare. Janë okay. Të një shkallë shoqërizimi më sakt, sepse jo gjithmonë ato japin ato që janë aktivitete seksuale mirëfillt. Por kanë edhe ja thjesht për shoqërizim. Ka njerëz që janë të vetëm, okay. Ka njerëz që i duan thjesht për edhe për një hakmarrje nga që janë shumë të bukura një pjesë kur i zgjedhin me këto lloj çmimesh për të bërë xhelozish partnerët apo partnerët. Pra jo detyrimisht eskorta është për qëllimin e gustit. Kam dëgjuar që edhe në biznesin e madh pakën perëndim i merrni këto për të krijuar çorëditë konkurrencës për shkakun. Po, po edhe zakonisht merren në strategjit për shkakun strategji pra biznesit. Në strategjitë e biznesit përdoren për të hequr vëmendjen nga ai që është objektivi i komunikimit. Detajat si më mbrëmë? Mbrëmë. E faleminderit që janë ta 160 gradë dhe Lart Vasili më mbrëmë. Mbrëmë. Atëherë, detan ç'a po ndodh? 1375 thot Lucy. Në researchin që e ka bërë, një research ndoshta modest, por kamo, se kaq? Nuk besoj që po ndodhë një ata, në fund fundit në një metropol si Tirana. Jo, nuk po thënë që ndodhë një ata, por cilat janë, do të ditë cilat janë numrat, nuk e ka morale. Numrat shpesh mund t'jenë disi të rritur, mund t'jenë më pak, por prezenca është aty. Ju në atë sinopsin të vetë adonë që jetaj natës, për fakt kjo është edhe, le themi, jeta e ditës e një qyteti. Pra, pavarësisht se ky aktivitet bëhet, le themi, underground, në për ato që quhen në vëdrume, ku ti mund të shikosh në një perimetër ose itinerar shumë të shkurtër qendra pa fund me masazhesh në Tiranë, pra nga Astiri deri në komunën e Parisit mund të shohësh me ndoshta dhjetra të tilla, dhe thua domun që si ka mundësi domun që gjithë ky aktivitet i shtuar për sa i përket masazheve. Por që pastaj sigurisht ti shikon ndoshta shqiptarët janë po ndoshta shqiptarët janë në masazh. Jo, janë të stresuar, kanë nevojë për antistres, është një formulë. Antistres pikërisht për këtë përdoret masazh. Por sigurisht që kjo është një pjesë komplet pastaj e kamufluar, sepse në jetën e përditshme po ti shikosh ato janë vajza normale, por që kanë aktivitetin e tyre. Shpesh vinë në Shqipëri do nëpërmjet atyre që quhen profesionet të tyre, por që aktivitetin e kanë komplet ndryshe. Mund vinë edhe si mund kamufluar si sportiste, e kupto? Dhe pastaj kanë aktivitet tjetër. Zgjedhin lloje soi metodash. Unë do të eksperiencë edhe ai po. Të bëja një sqarim dhe të ndaj qendrat e masazheve nga eskortat. Qendrat e masazheve janë vende ku presupozohet që ofrohet masazh, sikur se u tha edhe në klip, por në fakt jepen edhe favore të tjera seksuale dhe bëhen kryesisht nga vajza shqiptare. Masazhi nuk është favor seksual. Se the dhe favore të tjera seksuale. Ja, dhe favore seksuale. Edhe favore. Ose, na zë frika pikin për masazh, okej. Dhe bëhen kryesisht nga vajza shqiptare, pra vajza territorë shqiptare që mund të jenë vajza kryesisht për nevoja ekonomike. Gruposha nuk është gjithmonë e përcaktuar, mund të jenë vajza të reja, mund të jenë vajza pak më të rritura. Çfarë do të them të reja dhe pak më të rritura? Mund të jenë vajza 20 deri në 30 vjeç, por mund të jenë edhe 35 deri në 45 vjeç. Ka një kriter, nga 20 deri në 35 kriteri, por gjithsesi të paktën nga ajo që un kam konstatuar, por dhe në ato që janë të regjistruara në zyrat e policisë në seksionin e trafiqeve, rezultojnë që të ketë edhe gra, por mes tyre edhe të martuara ku dhe bashkëshortët janë në dieni të aktivitetit që gratë tyre bëjnë po patjetër. Po fal, tani një sekondë edhe se kjo shumë rënd. Ti e ke certifikuar këtë?
Këtë që po them? Po, jo, këtë që gratë të cilat ushtrojnë prostitucion, apo masaje, si është masaje? Po, dhe bëshortët janë në djeni të, janë shumë të ralla në numër pa diskutim, po që janë në djeni, në deklarata që ato kanë dhënë në polici, jo, jo, e din që janë punojnë se masaje dhe ofrojnë edhe favore seksuale, sepse ka nevoja ekonomika. Dhe kryesisht në deklaratat që japin, po po, japin dakordësit, pak të në këshu shprehen këto gratë që merën në pyetje, ata në base janë të detyruar të pranojnë, dhe në deklaratat që japin të përfundoj, pastor, në deklaratat që jemi është një realitet shqiptarë, nuk kemi që të bëjmë, pastor, në deklaratat që japin në zyrat e policisë, tonë gjithmonë që bëjmë për nështë ekonomike. Të ri për realitetin shqiptarë, pa dashje, apo me dashje. Po kryoni një stereotipizim të ri të mashkullit, burit, babajt, birit, apo vlajt shqiptar. Po ne kemi nona pastor që... Atër leoni të ftasë, sekon, leoni të ftasë, jo si pedagog. Ne kemi nona të cilat marin vajzat e tyre dhe punojnë në qëndra masajës, jo si pedagog filozofie, asi pastor. Leoni të ftasë si baba. Unë po flasë një gazetari që kam konstatuar në teren. Të ftasë edhe si birë. Të gjitha këto. Dhe të marra dhe nga dëshmi të dhona nga këto gra. Nuk ka një shqiptar që bia e ti është prostitut. Me teori nderuar pa tjetër që po, por unë flasë në praktik dhe qa kam konstatuar. Pra, në qovë se kemi të bëj me një mashkull normal, me një inteligencë krejt mesatare, krejt normale. Po nevoja ekonomike ka bërë njërzit të bëjnë qëfar dëlloj gjëja. Êshtë vërtet që nevoja ekonomike ka përthyre shpesher njërzit. Por kam përshtymin që momente kur diskutojmë nderin, kur diskutojmë qështet të cilat për gjatë gjithë historisë tonë, nuk eksistojnë për familje të shëndoshë, nga gjithëve njëve dhe nga realiteti punë që bënë nga rezulton që janë këta individu. Por jo të ndërtojnë një stereotipizim të ri, nuk është që gjyria shqiptare ka ndryshuar, dhe burrat shqiptarë pranojnë që bashkëshortet e tyre të prostituojnë në qendrat e masazhit dhe pastaj të shkojnë në shtëpi dhe t'i bëjnë mëngjesin burrave të tyre. Pastaj t'i bëjnë mëngjesin e pranojnë burrat, por ka nëna të cilat marrin vajzat e tyre të mitura dhe i çojnë të shkojnë në qendrat e masazhit. Zoti Agit, jo, zoti Agit, një sekond, pastor, ajda, lutem, jemi duke shkelur në një fushë të minuar të sentimentit, vetëm ka një gjë. Në përmjet njësh, duhet e thëndër publiku që në ndjek, që të integriteti gazetarëve investigativ që unë kam këtu, besojnë 100% dhe janë të përvora. Qoftë Lusi, qoftë Aida dhe qoftë Dritani, flasin për gjëra konkrete të ndodhura. Në qoftë se këto që ndodhen, një sekund, nuk përputhen, nuk përputhen me atë që ka ne. Real alarmi, nuk po them që të gjëjnë nga qendrat e masazhit, faqet e eskortave janë vajza që dalin aty me foto, me video, me identitetin e tyre publik. Dhe në këtë faqe që unë kam investiguar, ka patur edhe 17 vajza shqiptare, me njërën për cilave unë kam komunikuar, dhe ajo ka të paraqitura çmime, ka foto, ka video dhe të gjithë identitetin e saj e ka publik. Pra kush do që klikon këtë faqe, familjar qoftë, klienti interesuar, atë vajzën e shikon në faqen e eskortave. Atëherë, shikoni, unë nuk po them se ju nuk po thoni të vërtetën, por nuk mund të kryejmë një realitet dhe të përgjithsojmë edhe të stereotipizojmë burrin, djalin, birin, shqiptar, që jep dakordësi bijës, bashkëshortes, motrës, nënës vetë që të bëjë prostitutën. Kjo është e pa imaginushme për mua. Fakti që është e dyta, mund të ketë raste sporadike. Po nuk mund të përgjithsojmë të gjithë se në kam ndryshuar shoqëria shqiptare. Shikoni, vetëm për para një jave, vetëm për para një jave, me që jemi në fushën gazetarisë. Që ka bashkëshort që e kanë pranuar këtë gjë për shkak të nevojave ekonomike. Janë anketuar 1000 shqiptarë nga barometri. Dhe rezultatet e anketimit tregojnë që për çështjen e justifikimit të prostitucionit, 91.2% e të anketuarve nuk e justifikojnë prostitucionit. Po pra, është shumë nga dhe dhe në ato që e justifikojnë. Do galoj pak në publicitet dhe kemi 60 minuta plodit dhe mërë me këte gjë. Publicitet. Ate në jemi gjithmon live në ABC News, në 360 grad është e njëta teme emisionit. Dhe, si shë ndjeni në sfond, debati nuk kurse në asë minuta e përgjësit, për kjo ka pak rëndësi.
Atëherë, Aida të ndërpreva në debatin tënd me pastorin Akinin, po. Do doja ta vijoja që edhe pastori ndoshta ta dëgjonte pak se çfarë ndodh në realitet dhe pastaj pa diskutim mund të kundërshtosh, mund të bësh analizën tënde. Po thoja që qendrat e masazheve janë diçka e ndryshme nga eskortat për shkak se edhe të përdorin çate të fshehta, por edhe të dalin hapur si në TikTok, ku pas fotove të vajzave të bukura që përdoren si karem, fshihet gjithmonë një qendër masazhi e gatshme për të ofruar favore seksuale. Ade e rikthehemi drejt për së drejtë në 360 gradë, në këtë pjesë të dytë, të cilën e kemi anoncuar më së dy herë. Do ta filloj prezantimin e panelit me ata që vinë për herë të parë, me pastor Akil Panu, me mbrëma Akil Mjeserde, që parë në këtë edicion të 360 gradës, por je mysafiri ka hershëm i emisionit tim, faleminderit dhe një herë. Kam ftuar sot një gazetare të re, Lucy Përgjergji. E pronuncova mirë? Përgjergji. Patjetër. Okej, faleminderit. Gazetare në radiovizionin shqiptar dhe në programin Jetë Shqiptare. Janë në rregull me prezantimin? Në rregull. U kërkua të jem perfekt dhe të jem do të thënë korrekt. Lucy, ti ke bërë një investigim lidhje me Në lidhje me skordat e huaja që ushtrojnë aktivitetin në Shqipëri. Në fakt nga vëzhgimi që kam bërë nga faqja aerogirls.com, që është një faqje ku gjithë vajzat nga gjithë bota që punojnë si eskorta janë të regjistruar, rezulton që në Shqipëri në total janë 1274 profila që ushtrojnë aktivitetin brenda territorit të vendit tonë. 1274 profile. 74 profile vajzash. Pra, do të thënë janë 1274 zonjusha të disponueshme. Po. Dhe si disponohen ato? Disponohen në fakt ka dy forma si ata punojnë, punojnë në ambiente që e zgjedh klienti apo edhe në ambiente që e zgjedhin ata, që kryesisht janë ose hotele ose shtëpitë që i përdorin për të kryer aktivitetin. Dhe në varësi të vendit ku ofrojnë shërbimin, variojnë edhe tarifat, duke nisur nga 80 euro për gjysëm ore, deri në 5.000-6.000 euro për 24 orë. Kuptova, oke, shifra maramëndëse. Janë premium këto, në fakt. Kupadhe mjësë erdhe në 360 gradë. Gazetari investigative e Nita Pozhego. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, ore, mos duhet legalizuar këtë prostitucionin, se prostitucion ka, dhe prostitucion s'ka. Bëjmë sikur se shohim, po është. Dhe eskortat çfarë janë praktikisht? Ba, eskortat janë në shkallë më lartë se prostitutat e rrugës, sa quajmë kështu. Janë individ të cilët parimisht kryesisht femra, kanë një lloj arsimimi, kanë një lloj edukimi më qytetar në kuptimin e arsimimi, ke fjalën për jo, arsimimi është profesionali, tash është profesioni më i vjetër në botë, po. Jo, arsimimi është do të thotë në dije, në formim, nuk janë vulgare, nuk janë vulgare. Janë të një shkallë shoqërizimi më sakt, sepse jo gjithmonë ato japin ato që janë aktivitete seksuale mirëfillt. Por kanë edhe janë thjesht për shoqërizim. Ka njerëz që janë të vetëm, ka njerëz që i duan thjesht për edhe për një hakmarrje nga që janë shumë të bukura një pjesë kur i zgjedhin me këto lloj çmimesh për të bërë xhelozish partnerët apo partnerët. Pra jo detyrimisht eskorta është për qëllimin e ngushtë. Kam dëgjuar që edhe në biznesin e madh pakën perëndim i merrni këto për të krijuar çorodive konkurrencës për shkakun. Po, po edhe zakonisht merren në strategjitë për shkakun strategjitë biznesit. Në strategjitë e biznesit përdoren për të hequr vëmendjen nga ai që është objektivi i komunikimit. Detajat si më brava? Brava. Faleminderit që janë 360 gradë dhe Lart Vasili më brava. Më brava. Atë, detan çfarë po ndodh? 1375 thot Lucy. Në researchin që e ka bërë, një research ndosha modest, por kamë, se kaq. Nuk besoj që po do dhe një ata, në fundit në një metropolë si Tirana. Jo, nuk po dhe një do dhe një ata, por cilat janë, do të ditë cilat janë numrat, nuk e ka morale. Numrat të shpesh mund t'jenë disi të rritur, mund t'jenë dhe më pak, por prezenca është aty. Ju në atë sinopsin të uajt, adonë që jeta e natës, për fakt të kjo është edhe, le themi, jeta e ditës e një qyteti. Pra, pavarësisht se ky aktivitet bëhet, le themi, underground, në për ato që quhen mbëdrume, ku ti mund të shikosh në një perimetër ose itinerar shumë të shkurtër
qendra pa fund me masazhesh në Tiranë, pra nga Astiri deri në komunën e Parisit mund të shohësh me ndoshta dhjetra të tilla, dhe thua dhom që si ka mundësi dhom që gjithë ky aktivitet i shtuar për sa i përket masazheve. Por që pastaj sigurisht ti shikon ndoshta shqiptarët janë po ndoshta shqiptarët janë në masazh. Jo, janë të stresuar, kanë nevojë për antistres, është një formulë. Antistres pikërisht për këtë përdoret. Por sigurisht që kjo është një pjesë komplet pastaj e kamufluar, sepse në jetën e përditshme po ti shikosh ato janë vajza normale, por që kanë aktivitetin e tyre. Shpesh vinë në Shqipëri do nëpërmjet atyre që quhen profesionet të tyre. Por që aktivitetin e kanë komplet ndryshe. Mund vinë edhe si mund kamufluar si sportiste, e kupton? Dhe pastaj kanë aktivitet tjetër. Zgjedhin lloje soi metodash. Unë do të bëja një sqarim dhe të ndaj qendrat e masazheve nga eskortat. Qendrat e masazheve janë vende ku presupozohet që ofrohet masazh, sikur se u tha edhe në klip, por në fakt jepen edhe favore të tjera seksuale dhe bëhen kryesisht nga vajza shqiptare. Masazhi nuk është favor seksual. Se te dhe favore të tjera seksuale. Ja, dhe favore seksuale. Ha, edhe favore. Nga zë frika të pikin të bëjë masazh, oke. Dhe bëhen kryesisht nga vajza shqiptare, pra vajza territor shqiptare që mund t'jen vajza kryesisht për nevoja ekonomike. Gruponsha nuk është gjithmonë e përcaktuar, mund t'jen vajza të reja, mund t'jen vajza pak më të rritura. Gjithmonë thëmë të reja dhe pak më të rritura. Mund t'jen vajza 20 deri në 30 vjeç, por mund t'jen edhe 35 deri në 45 vjeç. Ka një kriter, nga 20 deri në 45. E ka një lloj kriteri, por gjithsesi të paktën nga ajo që un kam konstatuar, por dhe në ato që janë të regjistruara në zyrat e policisë në seksionin e trafiqeve, rezulton që të ketë edhe gra, por mes tyre edhe të martuara ku dhe bashkëshortët janë në dieni të aktivitetit që gratë e tyre bëjnë, po patjetër. Po fal, tani tek një sekondë edhe se kjo shumë rënd. Ti e ke certifikuar këtë? Këtë që po them. Po, jo, këtë që gratë të cilat ushtrojnë prostitucion, apo masazhe, si është masazh? Po, dhe bashkëshortët janë në dieni të, janë shumë të ralla në numër pa diskutim, por që janë në dieni, në deklaratat që ato kanë dhënë në polici, jo, jo, e dinë që janë punojnë se masazhi dhe ofrojnë edhe favore seksuale, sepse ka nevoja ekonomika. Dhe kryesisht në deklaratat që japin, po, japin dakordësit, pak të në këshu shprehen këto gratë që merën në pyetje, ata mbase janë të detyruar të pranojnë, dhe në deklaratat që japin të përfundoj, pastor, në deklaratat që jemi, është një realitet shqiptar, kemi që të bëjmë, në deklaratat që japin në zyrat e policisë, konë gjithmonë që bëjmë për asyre ekonomike. Të ri për realitetin shqiptar, pa dashje, apo me dashje, po krijoni një stereotipizim të ri të mashkullit, burrit, babait, birit apo vllajit shqiptar. Po ne kemi nona pastor që ne kemi nona të cilat marrin vajzat e tyre dhe punojnë në qendra masazhe filozofie, as i pastor. Ne flas si baba. Po flas si një gazetar që ka konstatuar në terren. Të flas edhe si bir. Nuk ka dhe të marr edhe nga dëshmitë të dhëna nga këtu. Nuk ka një shqiptar që është baba që të pranojë iden, ta pranojë, ta përtypi iden që bia e ti është prostitut. Me teori nderuar pa tjetër që po, por unë flasë në praktik dhe qa kam konstatuar. Pra, në qovë se kemi të bëjë me një mashkull normal, me një inteligencë krejt, mesatare, krejt normal. Po nevoja ekonomike ka bërë njërzit të bëjnë është vërtet që nevoja ekonomike ka përthyer shpesher njërzit. Por kam përshtyme që momente kur diskutojmë nderin, kur diskutojmë qështet të cilat përgjatë gjithë historisë tonë, deri këtu, për familje të shëndoshë, deri këtu, nuk eksistojnë për familje të shëndoshë, nga eksperienca gjithëve në dhe nga realiteti punëve që bënë, nga ka rezulton që janë këta individ. Por jo të ndërtoj një stereotipizim të ri, që shëgjëria shqiptare ka ndryshuar, dhe burrat shqiptar pranojnë që bashkëshortet e tyre të prostituojnë në qendrat e masazhit dhe pastaj të shkojnë në shtëpi dhe t'i bëjnë mëngjesin burrave të tyre. Pastaj, në përmjet jush, duhet jetën dhe publiku që në ndjek, që të integriteti gazetarëve investigativ që unë kam këtu, besoj 100% dhe janë të provuara. Qoftë Lusi, qoftë Aida, dhe qoftë Dritani,
flasim për gjëra konkrete të ndodhura. Në qoftë se këto që ndodhin, nuk po them se nuk ekzistojnë, nuk përputhen, nuk, një... nuk përputhen me atë që ka ne. Po alarmi, nuk po them që të jetë në shoqërinë shqiptare kanë ndryshuar dhe kjo ndodh, kjo ndodh rëndë. Ndryshe nga qendrat e masazhit, faqet e eskortave janë vajza që dalin aty me foto, me video, me identitetin e tyre publik dhe në këtë faqe që un kam investiguar ka patur edhe 17 vajza shqiptare, me njërin prej cilave un kam komunikuar, dhe ajo ka të paraqitura çmime, ka foto, ka video dhe të gjithë identitetin e saj e ka publik. Pra kushdo që klikon këtë faqe, familjar qoftë, klient i interesuar, atë vajzën e shikon në faqen e eskortave. Atëherë shikoni, un nuk po them se ju nuk po thoni të vërtetën, por nuk mund të krijojmë një realitet dhe të përgjithsojmë edhe të stereotipizojmë burrin, djalin, birin shqiptar që jep dakordsi bijës, bashortes, motrës, nënës vet që të bëj prostitutën. Kjo është e pa imagjinueshme për mua. Fakti që është e dyta është se mund të ketë raste, mund të ketë raste sporadike. Po nuk mund ta përgjithsojmë këtë gjë se ka ndryshuar shoqëria shqiptare. Nuk po ngri alarmin dhe është shumë qartë pastor që vetëm përpara një jave, vetëm përpara një jave me qenë në jemi në fushën gazetarisë. Short që e kanë pranuar këtë gjë për shkak të janë anketuar 1000 shqiptar. Nga barometri. Dhe rezultatet e anketimit tregojnë që për çështjen e justifikimit të prostitucionit, 91.2% e të anketuarve nuk e justifikojnë prostitucionin. Po pra po, është shumë më madhe ato shenjë. Do kaloj pak në publicitet dhe kemi 60 minuta plotë të merrem me këtë gjë. Publicitet. Atër e mi gjithmon live në ABC News, në 360 grad, është e njëta teme emisionit, dhe si e ndjeni në sfond debati nuk kursen as minuta për sitë, për kjo ka pak rëndësi. Atër, Aida të ndërpreva, në debatin të në me pastorin Akinin, po. Do doja ta vijoja që dhe pastori, ndoshta ta dëgjon dhe pak se çfarë ndodh në realitet, dhe pasaj pa diskutim mund të kundërshtosh, mund të bësh analizën tënde. Po thoja që qendrat e masazheve janë diçka e ndryshme nga eskortat, për shkak se bëhen në Shqipëri, janë vajza shqiptare kryesisht ato që ofrojnë, ndërsa eskortat janë faqe online që mund t'i porosisësh, i gjejmë në faqe, vinë të vetme, vinë nga shtetet të huaja dhe tarifat që marrin janë gjithashtu më të larta. Po tani, shikoj tani po bëni guita në guita e kanë informacion, po bëni informacion tani se ku do shkojnë me shqiptarët do gjejnë prostituta. Po ata i dinë shumë mirë se ku i gjejnë, shumë mirë se dashmi gjejnë, sepse ti hapi Instagramin, ti shit po të ishin interesuar të hapi Instagramin, të ta hapi Instagramin, dhe të tregoj apo edhe TikTokun, dhe të tregoj. Po nuk kemi Instagram, nuk kemi në platforma sociale, po ja bëj këtë televizion, pastorit mos ja bëj këtë se një emision. Jemi në emision ka integritet dhe mos e tundo. Kemi përgjegjësi për njerëzit që na ndjekin, që të jemi disi diskret edhe në raport me informacionin që japim. Janë të afishuara faqet e eskortave, pastor, janë të afishuara. Dakor, po shikoj, un kam një problem perceptimin. Un kam një problem perceptual. Problemi perceptual është ky. Çfarë do bëjmë tani, sepse duket që kjo është përndarë në formën e një virusi. Hajde ta legalizojmë virusin. Unë dëgjova zotin Laçin në kryeterë, fillim pra. Po. Që tha, shikoni tha, rreth 1300 raste në një metropol si ky. Është vetëm një faqe. Nuk është një hata e madhe. Nuk është një hata e madhe. Ora, po si është ata më prajtë për me dëmtime, nuk është një gjë gastare, sepse është një vepër penale, është një vepër kriminalizuar. Ne themi shikoni, është kriminalizuar. Po pse ti në zonë aktualisht se pritet të ndryshojë? Unë them të ndryshojë, fal. Unë them edhe si një zonë apo xheku pritet të ndryshojë ligje. Më pastor, nuk. Tani nëse kjo është një vepër kriminale, 1 minutë, 1 minutë. Atëherë është hata e madhe, nuk është një sekond, atëherë ka disa vepra penale. Organet përkatëse, mund të them qeveria, më fal, unë dhe shteti shqiptar nuk është alarm në raport me pastë disa gazetar kanë punuar në këtë industri dhe e njoh shumë mirë. Dakor, dakor. Njoh edhe skemën, njoh edhe. Unë di që jeni profesionist shumë mirë kalibri, sepse përgjatë viteve ne kemi punuar bashkë në cilin industri? Unë në raport me këtë temë. Si në sektorin e mikshilljes gazetarëske. Nga, po, jo si në sigurs, jo. Jo, kam pas një administrim. Kam pasur në Instagram një motel. Dhe di shumë mirë ti. Gjithë skemën, po. Ke pasur motel, po jo që
E dije për çfarë ndodhet? Isha një nga hallkat e një nga hallkat e kësaj gjëje dhe e njoh më në brendësi se si funksionon skema. Si tani vitet kanë ndryshuar shumë, kanë hyrë rrjetet sociale e fjala për gjëra të tjera. Nëse është një vepër rrjetale, shkelë rrjetet taksisë ka marrë atë organe kompetente ligjore të policisë po kjo të vepron. Një sekondë, sepse këtu është pra dhe ne nuk mund ta marrim, edhe ne nuk mund të dorëzohemi së paku. Po nuk është çështja se ne po dorëzohemi apo se diskursi këtu nuk kemi çfarë. Ne dorëzohemi, po më fal, ne nuk themi domosht që ai që duhet bër realiteti më fal. Realiteti është i tillë që faktet janë. Po të duash të gjesh këtë lloj çasje ndaj botës së seksit, kushdo mund ta ketë. Pra mjafton të dish, të shkruash apo të shkosh aty ku duhet. Kjo ka një tani, ka një 10 vjet që ndodh. Dhe kjo pikërisht, pra se s'është tash mos më sigurt. Tani, kjo gjë është profesionale në Shqipëri. Kjo gjë në Shqipëri. Se Shqipëria 2024-s është ajo Shqipëri që në 92-94. Jeni specialistë e ligjeve. Flasim për atë Shqipëri që në dimensionin ligjor. 94-95 kemi çuar te vajza për prostituta. Flasim në dimensionin ligjor, aspektin e ligjit. Në aspektin ligjor është një vepër penale, është shkelje ligjore. Është një vepër penale. Atëherë, pse nuk çika hata për ata që janë punojës të Jo, ka shumë, fushada. Ka shumë fushada arrestime. Pse çika hata? Është hata. Ka shoqërime. Mund të ta shpjegoj një sekond, dy lutem. Nga ana ligjore, kodi jon penal disiplinon në aspektin e ndëshkushmërisë si personin që ofron favoret seksuale, ashtu dhe atë që shkon me para. Një sekond, një sekond, por kjo s'do të thotë shumë vepra mund të jenë penale, por kjo nuk do të thotë që nuk ushtron masa pastaj hetimore dhe shkimore të jetë realisht ajo në proporcion me të. Çfarë dua të them? Dua të them që në këto raste të qendrave të masazhit, goditja nuk bëhet kryesisht për faktin e prostituimit në vetvete, por bëhet se aty mbrenda ka edhe pazare të tjera të botës kriminale. Jemi dakord, jemi dakord. Drogën, aty ka edhe armët, aty ka edhe shfrytëzimin. Tani shpërndarja në këto nivele, a është ata apo s'është ata? Këto po ju pyes unë. Shpërndarja në këto nivele, mua shpërndarja në këto nivele. Jo, një sekond. Atë, jo, më fal, për vendurën kombë. Enida, të lutem. Enida, për vendurën kombë si pastor, të lutem, Enida, më lini pak kuptimin e jepshëm. Më lini pak të moderoj. Ideja është kjo, kemi dy nivele. Se ka një keq kuptim pastori, po është nga që është personazh televiziv dhe ka dhe keq kuptim të qëllimshëm, se do protagonizëm me çdo kusht. Dhe mirë bën. Ideja është që, jo, ka dy gjëra. E para nuk ishte shaka, ishte konstatim. E para kemi dy nivele, arsyetimi dhe pastaj debati mua më pëlqen, por jo pa kushte. Në radh të parë ne duam një informacion. Dhe informacionin ne japim gazetarin investigativ. Pastaj kemi një qendrim. Pa nuk është se po gatruam informacionin se çfarë ndodh në realitet. Dhe me qendrimin bëhet një kakofoni që kuptohet. Pra, duam ta fusim kokën si struci në rrë, themi që kësa ekziston. Ky është një univers që nuk ekziston. Shumë familjar, që nuk është ata. Por shumë familjar, ndoshta unë dhe ti e bëjmë. Prandaj po bëjmë emision se bëjmë këtë gjë. Që nuk e shohim. Sepse e refuzojmë ta shohim. Nuk është ata, por nuk do të thotë që ky realitet nuk ekziston. Pra, jemi dakord, është kjo marrëveshje? Realiteti në rregull. Atëherë më jemi dakord. Kaloj këtë pjesë. Jo, jo. Mos nuk e ka fajin as Aida, as Lucy, as Enida, as Dritani, sepse po japin informacion. Po fajin dhe po marrun mbi vetë. Po them këtë që po japin informacion. Po lexojmë realitetin. Hajde analizojmë kësh si është realiteti. Pastaj debati bëhet, a duhet legalizohet apo duhet legalizohet pastor? A mund të thotë atë një moment të kohë them që është ata që dëgjova që tha që nuk është këndvështrim personal. Gjermania e ka mirë punën që ka legale më shumë. Si ka ke? U tha rezulton është unë thash. Si ka mirë? Rezulton nuk e kemi kulturën. U tha në kuptimin e epshit të pashuar. Kulturën që do fshihemi. E kuptoj, por një qytet i cili aq kosa qenia njerëzore e cili shihet si objekt dhe send është ata më e madhe. Sepse dehumanizojnë qenien njerëzore në esencë, pastaj për numër, për përgjithësi, ata historinë e tyre tani, ata e bëjnë me zgjidhje personale dhe e bëjnë me vetë plot, kur është jemi në kushte personale, është një gjë kur kemi një histori në viteve 80 që këto vajza merren shërbim se hirë në detyrim dhe dërgoheshin rrugët e Europës, sot kemi vajza të cilat vinë nga vendet e botës për ta ndërtuar për shoqërinë e botës dhe ushtrin prostitucion. Nuk kemi asnjë përgjegjësi për të rrit fëmijët. Një sekond. Kemi asyde përgjësie për të tjetër që të rrëtojmë dhe unë mendoj që pra ne trajtohen nga njërëve. Dhe si do shta edhe duke u legalizuar rrë në në mirë fëmijë. Se ti ha faqë të i gjenë aty pjatë. Ajda, të si doni Po, me leje. Lërë, të atërë, kështë realiteti, e filloj ilusë e pak, unë doj që të
Unë dojtë kishë më shumë informacion me realitetin, është po shumë pak. Bajti qëndrimin tënë dhe pasaj do rikëthejmë një informacion me realitetin. Me një këmë, me dy duar, si duashti. Po, me tre, si duashti. Ok. Atere, Observatori Geopolitik i Krimeve, anglisht është OGC, deklaron, në Evropë kam bi 100.000 prostituta shqiptare. Në Balkan kam bi 20.000 prostituta shqiptare. 15 vriten çdo ditë prostituta shqiptare në Evropë. Dhe vrarja është murosen në përpallatet që ndërtohen, murosen në kolonat e pallateve, hidhen në për kanale dhe nuk gjenden më. 3.000 prostituta shqiptare ke në Serbi dhe në Turqi, është Observatori Geopolitik i Krimeve. Mafia shqiptare kontrolon 75% të prostitucionit në Soho të Londrës, që janë prostituta shqiptare. Në Bruxelles, në Place de Lucerne, që është diku te 3 km nga Grand Place, pra nga qendra e Bruxellit, e kontrolon sërish mafia shqiptare me prostituta shqiptare. Tani, jo burat i qojnë vet, jo familia i qojnë vet, jo rëmben, jo srëmben. Ore, mos jemi gjë kom kurvash dhe prostitutash, ha? Jo, jo, këtu, s'ka të qeshur këtu, ha? A, mos do shta na pëlqen shumë. Po flasim për vitet. Jo, jo, mos do shta ato 40 vjetët këtu me mua. 40 vjetë që Gjaxhi Enver ndaloj çdo gjë. Këto nuk përmbajnë do të afshe tani dhe morën rrugët e Europës edhe bëjnë qef se sa do që ta detyrosh këtu me mua, sa do që ta detyrosh, ti vësh pistoletën, ta masakrosh, ti kërcënosh fëmijët, familjen, në Shqipëri e të tëra, e dini që funksionon policia në Europë? Që po të shkosh në rion të policisë dhe ta denoncosh në mërë mbrojtje policia. Pse në shkojmë? Pa të rase që i kanë denoncuar, për flasim këtu për vitet më hershme. Jo, jo, këtu, unë po të flasë. Zoti Vasili. Lere moj Zoti Vasili këtu. Unë po të flasë Observatori Geopolitik i Krimeve. Në nuk po të thotë... Për shfar vitës ishte, sepse nuk e dëgjova këtë pjesë. I fillimit të vitit. I fillimit të vitit. Dhe për sa vite e ka atere, atere, këto goca, këto goca, dikur bretkoca, çfarë duan? Rengjin, brënda ditës, vilen me pishin, mos duan që të hapen sumësh shoqeve të gjimnazit, e ti thonë, unë e kapa veten, se unë jam me atët fortin, i fortin ndërkohë është i martuar, detyrojnë dhe të fortin të ndajet, hanë dhe mallkimin e gruas së të fortit, që i ka prish familjen, e di nga vinë gjitha këto, se u shkatrua sistemi arsimor, sepse në Shqipëri filloi të propagandohet fitimi i lehtë, materializmi i çdo gjëje dhe këtu jeni dakord me mua. Sepse mësuesi në Shqipëri, na s'ka gjë, nuk ka nevojë në nënvizim. Arsimtari në Shqipëri u katandis të shes banane pas orës së mësimit, sepse tjetra ishte në kurs të gjuthuaj edhe i shkonte i jati i thoshte, "Ah, ç'a bote atë, se le gocën te me këto." Okay. Se ne kena prona. Je në gjithë e liqeni thatë, a? I kanë dalë gjithë atyre ishë bujqërve të Saukut, u kanë dalë pronat. I shesin me 4.000 euro metri katëror. E di që au thonë, një përve, që të shko shkolltim? Që ke këtu, ke baba, ne kena prona, a? Dhe shkojmë aty tunde belin, të falë ala që merin. Më falni, thatë për qytetërim, në kohën e Zogut ka pas shtëpi publike. Ja rrim këtu. Ka pas shtëpi publike. Rrim këtu. Nuk i kjun. Jo, kone zogut ka pas shtëpi të ri apo të ndaloj? Rrim, e me të dhja bashkë. A, oke, farë. Përndet. Tani, jemi jo, kjo është një, unë faktu për ato shifat, më ndoj që të tenë më poderuara, me gjitha të... I keni në internet. Dakor. Jo, është shiko, më pëlqen. Është Observatori Geopolitik i Krimit. Nuk kam as, jo kam. Do ta them Observatori. As ata janë të sakta. Do ta them Observatori. Si vitë, a do të thënë se ata në shmontim video. Do ta them Observatori. E vërteta është e hidhur, s'të pëlqen të pëlqen. Nuk kam më kështu është. Po e vërteta do të ketë një bazë, një mfal. Do vish me mua një xhiron Tiranë 3. Do të ketë një bazë. Shoh gjithë katet e fundit garsonjerat janë
Ne shpi publike. Ne kam edhe te kompleksi ky i vet. E di ke. Atëherë pse u duket shifra të çuditshme? Dhe përgjithsisht një pjesë e mirë. Jo, tani ti japim shkolin të sistemit Teams, se po bëhet një debat shumë i madh që filloi të djenë në emision pas të nderuarin Zhej në një kanal tjetër ku po diskutoi. Hapni sistemin Teams. Ama shikoni, sa vajza nga çmosh dhe në çmosh fluturojnë Londrës, Bruxellit, Barcelonës, Madridit. Çfarë bëjnë mi? Për të parë muzej, për të parë muzej. Se kjo është para gjykim, kështu s'mund ta bësh analizën në kaq qasje. Është para gjykim. Po, është para gjykim. Jo, akord, po, është para gjykim dhe nuk mund ta bësh analizën. Po kjo politikëli korekt, po na ha. Kjo politikëli korekt, po na ha. Sepse ti e di çfarë, ti ke turp të hysh në një qendër masazhi, një sekond, leci, ke turp të hysh në një qendër, unë jam e cervikale. Dhe unë shkoj në qendër masazhit, dhe mua mbyn dy goca nga 19 vjeç dhe më thon si e do. Urdhro, nuk dua gjëmi, cervikalen. Po dhe cervikalen. Është e jetuar. Po më dakord, nuk e mohojmë ne. Nuk e mohojmë të fakt sepse policia këtu ka bërë gjithë ato. A di pse kemi prirur të besojmë këtyre shifrave? Se kjo më kujton një serial famshëm shumë italian, Le Belle delle Donne, e bukura grave, ku në qendër ishte personazhi kryesor ishte një prostitut shqiptare, në fakt që e kishte Lagapin e kishte serb. Ti e di vëlla. Që ndaj them që nuk më ti e di vëlla. Po realiteti televiziv nuk ka lidhje me observatorin gjeopolitik të krimit. Vajza i bie 100.000 familje shqiptare dhe më duket një realitet komplet. Shumë të duken më? Shumë duken. Shumë duken. Si shifra? Jo, po flet për 30 vjet, apo për 30 vjet. Po pra po. Po pra po nga 30 vjet. Po flas për 30 vjet. Nuk mund të jetë tani ke historitë viteve e demokracisë. Është njerëshme po është dashje. Jo, atë më lejoni të shumë vështirë këtë temë se janë dy bashk. Atë do t'i kthem një herë Lucy. Lucy, më specifiko pak çfarë është diferenca si mbas këndvështrimit tënë të eskortës nga po themi vajzat e disponueshme në format tjera. Pse quhen eskorta disa dhe pse quhen vajzat e disponueshme më çmende disa më ka gentil që jem më çmende. Po nuk i quaj dot ashtu, edhe prostituta më vjen turp ta them. Ndryshimi se janë njerëz, janë human being, janë njerëz, janë qenie njerëzore. Dhe madje, më falni, me që jemi në vigjilje të Pazhive, kur Maria Magdalena lau këmbë të Krishtit. Po, po çfarë ishte Maria Magdalena? Të gjithë thonin që nuk ishte një grua e mirë. Ishte grua me fjalë. Jo, ajo shpifje kur që është bërë mbi Maria Magdalena. Dakord. Se Maria Magdalena kishte ungjillin e saj. Ungjilli 27 ishte i Maria Magdalenës, po e dogjën zyrtarët, si administrata klerike. Mirë, më falni, e lart këtu. Unë gjykoj mbi ajsa na kanë lënë. Dhe kur lau këmbët dhe kërkoj u pendua, të gjithë donin ta rrisnin, ta vrisin me gur, dhe në fakt bashkohet dy raste, Jezu Krishti tha të ngrej gurin dhe ta godasi ai që nuk ka asnjë mëkat. Dhe askush nuk e goditi sepse okay. Sigurisht. Tani, meqë këtë e bëra si omazh me që jemi midis dy pashkëve, asaj katolike që kaloi dhe asaj ortodokse. Të drejtë janë ditë shenjta. Okay. Dhe tani Lucy kthehem ke pyetja që sapo të bëra. Ndryshimi mes eskordave edhe prostitutave është fakti që e para eskortat përgjithsisht janë vajza që e pranojnë publikisht, e fshesin imazhin e tyre, e reklamojnë me foto, me video, ndryshojnë nga çmimet edhe nga lloji klienteve që frekuentojnë. Përgjithsisht eskortat frekuentojnë klientë që kanë një standard tjetër jetese, përgjithsisht përdoren edhe për shoqërime dhe jo vetëm për të patur një marrëdhënie seksuale. Ky është filmi Pretty Woman. Ndërsa po jo realiteti shqiptar. Ndërsa pastaj sa i përket prostitutave, çmimet janë shumë të ulta, klientët janë më pak të përzgjedhur, pra janë klientë të rastësishëm. Ndërkohë në fakt, ajo që kam vërejtur edhe një gjë tjetër tek eskortat është që po aq sa prostitutat janë fare të pambrojtura. Në një komunikim që pata me një kolumbiane që ishte 31 vjeçe, ajo kishte gati 3 vite që jetonte në Shqipëri, çmimet e saj varionin. Ishte ajo që përfundoi nga balkoni? Jo, ishte një tjetër, nuk është hedhur akoma nga balkoni. Mirë, nuk është hedhur akoma. Kishim dhe një rast në Durrës në fakt, të një
Ajo kishte çmimet 180 euro ora dhe në komunikimin që pata në një adresë fake nga ana ime, vetëm për të parë se si funksiononte rrjeti, menjëherë më dërgoi foto për të reklamuar trupin e saj, më dërgoi pa kur farë problemi një lokacion ku mund të shkoja, pa marr parasysh se kush ishte prapa telefonit, pa marr parasysh që mbrapa telefonit mund të ishte një dhunues, mund të ishte një njeri që mund t'i bënte keq dhe këto gjën dhe okay. Sigurinë kishte minimale. Ka një ndryshim tjetër pastaj një ndarje mes eskortave, që janë eskorta që punojnë privatisht, pra që nuk dirigjohen nga një agjenci, ata i quajnë agjenci, në të vërtetë janë tutor, dhe ka eskorta pastaj që punojnë përmes tutorëve që edhe klientët janë pak më të filtruar dhe kujdesen. Manager, i quajnë Lucy, manager. Po, menager, agjencite, kanë moderuar edhe të gjithë. Jo, një sekund, sa të plotsoj. Jo, më bëhë pysë për numër. Një sekund, sa të plotsoj. Po. Se po flisni për menagerin. Menagerit, e dikush janë? E janë njerës që kanë agjenci imobiliare. Vinë studentet nga rrethet e Shqipëris dhe kanë në celular gjithë fotografit e tyre dhe kur vjen të zëmë Akili si biznesmen norvegjez, shkon të agjenci e pronave për ma një shmio qira dhe a i thotë, ne me shpinë ofrojmë të dhe i ka në katalog. Nëse kanë dakordsin e vajzës. Atë. Jo. Unë po them gjarjet jetuara, unë sot. Mira, mira, nga një sekondë, një sekondë. Atë, që ti mbarojmë këto gjëra. Ajda, për ta plotësuar. Jo, dy gjëra doja nga ty. Pse tani ke shfutur në mod, kam dëgjuar lart e poshtë trendin e kolumbianëve ose të këtyre që vijnë nga Amerika Latine. Kanë një, kështu janë specializuar, janë. Pse Shqipëria shioshse për këta? A, tonat e diku janë specializuara, janë të gjitha diplomorat e UET-i. Ka dy arsye, pikë së pari një pjesë e mirë atyre janë vinë nga familje të varfra dhe vinë për arsye ekonomike që lidhen me këto faqet e mëdhaja që po thonte edhe Lucy, por nga ana tjetër ka vajzat të tjera të cilat shiten nga grupet kriminale atje, ju shiten këtyre faqeve që ofrojnë shërbime, skortash dhe vinë në Shqipëri dhe kjo vjen si pasoj e shqiptarve të cilët kryejnë aktivitetet të tjera të jashtëligjshme në shtetin kolumbian apo në shtetin apo në Ekuador. Pra është një vazhd e linjës së kokainës, nga linja kokainës dhe nga trafikantët, nga bosët e drogës e mësuan kolumbianët ekzistencën e Shqipërisë. Këto eskortat vinë si kusur tani në kuptimin. Këto vinë si një kusur, por jo rallëherë kemi dhe një rikthim të prostitucionit nga pra këta shqiptarë të cilët tregtojnë edhe kokainë, sigurisht janë kthyer edhe në tutor. Kjo është një temë shumë e gjerë dhe ka raste pafund dhe unë do doja të ngushtoheshim ka ato të cilat në të ruan në fillim. Tha Lucy që disa prej tyre punojnë si të veçuara, pra vinë vetëm. Unë di rastin e një vajze nga Kolumbia e cila i është shitur një shtetas i rumun nga familja apo nga grupet atje. Këtë nuk e pranon dhe nuk e pohon vajza, nuk e tregon të vërtetën. I është shitur për 8 vite në Mosgaboj dhe për 8 vite ky rumuni e ka sjell në Shqipëri dhe e shfrytëzon për prostitucion. Për gjatë këtyre 8 viteve të gjitha fitimet do t'i marë shtetasi rumun dhe më pas do të vajza do të filloj të punoj për veten e saj nëse do doj ta vazhdoj më kjo duket si ashtu një rast të romës që lashë me fitimin e lirë pra kemi raste që dhe shite dhe vajza vjen se një vajzë vjen në marrë Ajda ti më që bën kështu investigime më thuaj pak këta meshkujt shqiptar janë të martuar këta që kërkojnë klientët nga grupmosha që i përzgjedhin janë të martuar se si ndajnë gratë këta mu po shkelin dhe trastojnë kurorën a e kupton që një ditë do hapin llogari para perëndis për gjithë dy rësirat që kanë bërë e individualitetit familjare pastaj dhe martesës a s'ka problem apo zgru në mdullim shpi edhe ne bëjmë qatë dumne jo se njohë njerës që vimë rdallë për Evropë që gratë janë këtu rrisin fëmijët dhe ata bëjmë bosat të për Europë, edhe ka dhe haremet. Nuk e ka Aida këtë kompetencë për dhe në përgjigje. Êshtë gazetar investigative. Kërkon një analizë. Jo, unë ta zonarë. Tani unë do doja që të bëjmë të investigim. Që të kalujmë një... Shiko, ka një gjë, tek një analizit e pastor. Më katë i ndaluar bëhet më e pësharë dhe më i shtrejnët. Ka shumë teori për këtë, kjo vlen dhe për drogën.
shumë vende që kanë legalizuar për shumë drogat e leta, kanë bërë jo sepse droga nuk bën keq, po sepse ulë çmimin dhe se thuash duke e legalizuar. Dhe nuk e bën më prontë krimit organizuar. Në Shqipëri, duam zduam ne, de facto, kemi një prostitucion de facto që funksionon. Mos duhet të shkojmë drejt legalizimit, është kjo një pengesë morale, hipokrite, apo duhet pranojmë që familja u shkatrua? Atëherë unë do t'ju jap vetëm dy shembuj nga historia, duke referuar historisë si mësuesja më e mirë në këtë rast. Patjetër. Kemi të bëjmë me Komisionin Nixon rreth viteve 60, ku morën shqyrtim idenë e pornografisë, legalizimin e pornografisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi pornografia, revista pornografike, filmat pornografike ishin të ndaluar me ligj në Amerikë. Për shkak të kërkesës, nevojës edhe fakti që njerëzit kërkonin gjithnjë të kalonin atë perden, atë kufirin që ndalonte, ato konvencionet morale, atëherë komisioni tha pse jo, le ta legalizojmë. Dhe pornografia nga vitet 60 e deri më sot është përndar në formën e virusit dhe është një nga drograt më të forta që ka sklavëruar me miliona njerëz dhe është kthyer një nga bizneset më të jashtëzakonshme, fitim prurse, në dimensionin fitim prurs klas. Dhe nuk quhet kriminale, nuk prodhon krim. Por ku çon? Ku çon? Prodhon perversion, po jo krim. Po shiko, ku çon ajo? Ajo çon në prishje martesave, çon në shkatrimin e imazhit të burrit, në shkatrimin e imazhit të gruas. Ka dalë një tezë e re. Pastor ka dalë një tezë e re. Dia të tezën, e di. Jo, që përdoret edhe si një lloj nuk quhet prisha martesë, quhet hapja martesë. Mi dakord. Martesa të hapur. Pra kemi Komisionin Nixon, i cili legalizoi pornografinë me idenë që do ta rregullonte nëpërmjet ligjit, por tani për prostitucionin ta legalizojnë po jo. Kemi Hollandën, i kthemi Hollandës. E ka legalizuar. Hollanda e legalizoi. Belgjika po ashtu, Gjermania po ashtu. Mbi disa premisa se un kam bërë një studim mbi këtë gjë. Po pra. Mbi disa premisa interesante të cilat ata mendonin atkohë që do të kufizonte prostitucionin e jashtëligjshëm. Do ta dekriminalizonte, është ndryshe koncepti. Do të jepte mbrojtje. Dekriminalizon. Do të jepte mbrojtje. Nuk e lëm më, nuk e lëm më tutorët organizuar si bankë kriminale. Po në fakt ti marrin lekët, ti rrahin, ti vrasin, ti shesin, ti blejnë. Por shteti që del cigaranë se çfarë ndodh. Po pra po, po shteti. Po tani, shteti, ka një gjë. Po shikoni se çfarë ndodh. Është rënd shumë, po është kështu. Kemi një problem të madh në thel. Sepse nuk mund të legalizosh dhimbjen dhe vuajtjen në dimensionin shpirtëror. Sekond, dhimbja është kur ti shfrytëzon, kur ti disponon me trupin tënd, kur ti disponon me trupin tënd. Po se nuk jemi dakord me këtë. Kur ti disponon, jo, po vazhdo me kënaqësi më të madhe. Kur subjekti disponon me vullnet të lirë trupin e vet, kjo është çështje personale. Kur tjetri e shfrytëzon duke i shkatruar atë që është raporti psikoemocional dhe seksual personal, atëherë kjo është shumë e rëndë. Asnjë prostitut nuk ka nisë nga dëshira, nga qefi, ke shumë gabim, apo nga liria e madhe për të eksploruar. Të ftoj të rifreskosh ose rastet e fundit tregojnë që është fitimi më i shpejt. Holanda e Perëndisë qoftë me tri, e sa biologjike në raport me mënyrën se si ka trajtuar prostitutat në vendin e vet. Prostitutat që e bëjnë me dëshirë të plotë e bëjnë për qëllimin ekonomik. Hollanda mendoi që do të jepte mbrojtje vajzave. Ke shumë vajza që e bëjnë për të dukur, për të veshur rengjin, për të patur luksin dhe për të dalë aty dhe për të thënë neni shenjtore, shenjtore dhe nuk e kanë atë gjeni e punës. Ka shumë femra të cilat nuk vinë nga mundësitë ekonomike dhe nuk duan të punojnë, të cilat e përdorin si mjet fitimi të shpejtë. Unë këtë mendoj që duhet ta ndëshkojmë. Në studime që unë kam bërë, dhe intervistime që janë bërë prostitutave, 95%. Këto e quajnë veten showgirl, e quajnë instagramiste, e quajnë performer, nuk e di çfarë e quajnë. Juftisi nga... Në çfarë flas? Nga eksperjenca ime do të thotë kujdes me fyerjet. Jo, se avokat. Jo, jo. Ishte gati duke thënë atë fjalë. Jo, nuk e dini çfarë do thojë. Po, e po, ju e bëni ose ngjelen, se kishte për atë, Enida. Më vjen keq, mos u keq kupton. Është jurist apo ka mund të ketë pasur kliente, nuk i. Më vjen keq, ju po flisni nga një studim që keni bërë në raport me këtë fushë. Po, kanë bërë një studim në këtë fushë sepse fusha penale ka një dimension shumë të bukur që quhet penale e ngushtë. Studimet që kanë bërë. Na i tregoni pak ku i keni bërë. Akademike. Edhe unë çfarë duke, unë jam akademik me titull, nuk e di juva jeni i till apo jo. Po vazhdojmë në fjesën tjetër. Juve i keni bërë na këndvështrimi juaj moral, pastorial, si të doni ju.
tani ju nuk e dini fare se si kam bërë. Nuk e dini, pra nuk e dini. Me pasoja dhe lidhjet me pastrimin e parave dhe me grupet kriminale. Tani ju garantoj që 95% e bëjnë edhe për pastruar parat e tyre. 95% e prostitutave të intervistuara duan të ikin një orë më parë. Janë të shfrytzuara. Janë prostituta që e bëjnë gjithë legalizimin. Atëre. Se legalizimi nuk i heq as stigmën, nuk i heq as zonën, nuk i heq. Ma vjen publiciteti kur ndizet debati, jam i detyruar. Nuk e heq. Po legalizimi kjo do ta bëj vetëm zotri 3 vjet burg thot ai. Legalizimi, legalizimi i prostitucionit. Vendosja e shtëpive publike. Disponimi i trupit është gjë personale. Nuk e heq dhunën që ushtrohet prostitutëve. Po ti ke Dubajin, po ti ke Dubajin, vendin që ka aplikon shaharin, dhe ti e di shumë mirë çfarë është sharia dhe prostitucioni glon nga femrat shqiptare. Okay. Të kemi qenë bashkë në emision kur ka qenë ajo fashme e fotit. Për të forcuar. Elida, okay. Faleminderit. Reklam. Publicitet. Atë jemi përsëri live, jemi në pjesën e dytë të pjesës së dytë të emisionit tonë, po flasim gjithmonë për këtë temë e cila sigurisht, shiko, përplasja kryesore, pse kuptoj unë, është tek refuzimi që njerëzit në përgjithësi, sidomos ata që kanë një stabilitet familjar dhe integritet në sensin që nuk mund ta perceptojnë dot që familjarët të tyre mund të kalojnë dhe të bëjnë këtë lloj jete, dhe leximin të realitetit. Në fakt, zhveshja, e tha bukur lartë në fillim, çështja e shkollimit është shumë e rëndësishme. Në momentin që ti shkollohesh apo edukohesh me një frym që paraja gjithçka, jeta e lehtë gjithçka, rrobat e shtrenjta, makinat e shtrenjta janë kryesore. Kjo është bota, kjo është jeta. Jeta jepet një herë dhe duhet shfrytzuar maksimalisht. Atëherë janë hapur dyert dhe portat për të fituar këto para në mënyrën sa më të drejtë për drejtë dhe në mënyrën më të shkurtër të mundshme pa punë. Por çfarë do futesh në tregun e punës, trupin, disponimin dhe pastaj kalon një situatë nga cila nuk dilet kollaj. Atëherë, për të kthyer të agreshtojmë informacionin dhe pastaj analizën. Shumë faleminderit për arsimin. Shumë faleminderit për arsimin. Jo, Lucy, atëherë, s'ka faleminderit, është vërtet është. Lucy, atëherë, çfarë mund të shtojmë ende në këtë pa themi në këtë research që ti ke bërë. Për të shërbyer pak edhe debatit të pastorit dhe avokates, në fakt, nga një komunikim që pata me një nga vajza që ishte shqiptare, pas publikimit të investigimit që kishim bërë, unë kisha ruajtur identitetin e vajzës, pavarësisht se ajo fotot në faqen i kishte të gjitha publike dhe videot, më rikontakton sërish dhe më thot shpresoj që identiteti im të jetë ruajtur, sepse jo sepse jam, nuk jam krenare për punën që bëj, unë jam e vetëdijshme për punën që bëj dhe bëj me dëshirë. Por nuk të doja që dilja në televizion. Pra, një duart rokitje për vajzën që është krenare për punën që bën. Është sinqert, pra, por ishte plotësisht të sinqert. Pranon, pra, bëhet me dëshirë. Kur thoshte që unë bëj këtë punë me dëshirë dhe jam plotësisht njoh shumë sinqert për punën që bëj. Dhe në fitime bujore, për kuriozitet. Vajza merrte për një orë 300 euro dhe për 24 orë. Pra, dhe vazhdon me kësaj. Një sekondë, pse u mbasin dysa pjesat? U mbasin. Edhe për plan, një sekondë, se u mbasin shifrat, ju lutem. Atë 300 euro për një orë. Më fal, më fal, vajzën a është baba ju e ndjenit kësaj dhe e keni bërë babain krenar? Ah, pastor duhet të shohë muhabeti. Nuk ka lidhje me ato pastor. Jo, një sekond, ka drejt pastor. Do të ishte në faqe publike. Sepse ju jeni duke trajtuar individin këtu. Babai i saj ishin në djeni. Ju jeni duke trajtuar individin të shkëputur si një elektron i lirë, i shkëputur nga bota, nga universi, nga familja. Ai është një faqe publike. Ai ishte në djeni, po të thotë. Ai ishte në dhe shumë babalar janë në DNA. Sepse janë babalar që basë dhe ata e në fajnë në tyre, kanë patu një jetë në skamje dhe vazhdo. Ja, sa po e tha, e për një vajzë gazetaria. Për të specifikuar, kontaktova me një vajzë tjetër e cila më kërkoj 5.000 euro për 24 orë. Alien, ashtu më duhet dhe mua, ashtu më duhet vetja. Ashtu më duhet vetja dhe mua. Se ishte njëra me ofertë. Për të dhe një tjetër, e cila nga shifrat që varioni nga 3.000, 5.000 euro për 24 orë, gjitha një vajzë tjetër e cila ofronte gjithë ditën në dispozicion për vetëm 800 euro. 800. Emi, që ka me ofertë? Ishte nga Venezuela. Ishte nga Venezuela. Ishte me ofertë, ishte me ofertë. Ishte një të gjushë flise. Donë specifikon që flasin edhe shumica e vajzave flasin anglisht. Spanjishën e ka të vetën, ajo dhe anglishtën. Komësia që mbizotron të më shumë ishte ruse, venezuelianet dhe ukrainëset. Nuk ngelen pas turket, spanjolet, kolumbianet, apo vajzat që vinë nga vëndet e trejta. Më falë, këtë një kategori tjetër, një sekundë, këtë një kategori tjetër, që ofrohen
falas tek disa ustallar që vin këtu në Shqipëri, që paraqiten si biznesmen të huaj të këpëratave ose agent të shërbimeve marsiane. Dhe këto idiotë tona shkojnë pas atyre, se ata u premtojnë letra të huaja, apo do u premtojnë që një ditë mund të qeverisin botën. Kë dhe këtë kategori. Kjo është pozitiv. Jo pra, kjo nuk është pozitiv. Kjo është ndërimtare, kjo është biznesmen ndërimtare. Është biznesmen. Po aty si vajza shqiptare, në fakt edhe nga biseda që kanë pasur me. Po folët pak për arsimin. Një sekondë, një sekondë, folët pak për arsimin. Media. Po. Nuk mban asnjë lloj përgjegjësie me këtë që ka ndodhur. Ma bëj mua pritje, që na promovon neve. Ma bëj mua pritje, që na bëna idës. Ti e mashkull. Që na promovon neve në ekran femra, të cilat të shtun të djel, reklamojnë Instagramin e tyre me një gotë shampanj, krevateve dhe hoteleve. Dhe sot, një sekund, shikoj që luhet sot, shikoj pak qarë luhet sot në mediat shqiptare. Jo, jo, të lutem. Kjo është një video. Jo, të lutem, që se media konkurrente, jo, të lutem. Jo, s'ka media konkurrente, jo, më shive tjesht. Të lutem. Lert, okay. Më shive tjesht. Largoje pak, jo, jo. Janë dy njerëz lakuriq në mes të ditës. Dakor. Që po puthen në një vas. Atë jo, se ndërprem ai dën disa herë dhe pastaj lasin. Po. Në rregull. Po, në bashkën e asaj që po thonte Lucy, referuar vajzës shqiptare e cila e pranon se e bën një punë të tillë dhe familjarët janë në dieni dhe sigurisht arsyeja është ekonomike, por dhe fitimi i parave të shpejta dhe shumë për të bërë atë jetën e luksit. Edhe vajzat e huaja, të paktën një vajzë nga Kazakistani dhe një vajzë dhe dy vajza kolumbiane që un kam patur mundësinë t'i takoj, të dyja vijnë nga familje të varfra, nga vendet e origjinës, vinë në Shqipëri dhe ushtrojnë këtë profesion me tarifa që nuk janë kaq të lehta, përgjithsisht rreth 200 euro mund të marrin për një orë, të paktën njëra prej tyre kështu më pohoi. 200 euro e kam pas marrë para 20 vjetësh kur 200 euro kur bëja rrotat e punën, kështu që tani. Dhe metodë dhe interesante, e di çfarë është këtu, sepse njëra nga vajzat dritan pas kjo shumë të fshehta si dritan. Ta mbaroj pak, ta mbaroj pak. Dritan që ka burim me çike vajzës. Unë do doja të rikthehesim, sepse kemi shumë pak minuta në dispozicion. Do të bëj pak për metodat e pagesës. Jo, dakord. Jo, mua më tronditi shumë ajo që ti them fillim. Dhe mendoj që ata që na ndjekin kanë më trondit se këto janë statistika që ne mund të sjellim dhe ne më sonë atje. Por janë statistika ku ajo është shumë dramë, ajo fakti që të atyre grave të martuara që me dijenin e burave dhe bashkëshorëve të tyre bëjnë këtë gjë, këtë profesion, dhe neve rritëshëm kur janë të martuara ose kur janë në zoracja, no? Dhe këthejnë në shtëpi normal dhe vazhdojnë jetën e tyre të përditshme, ose familjarë që familjë dohen fëmijë, vajza, gratë, të cilët familje e di se çfarë punë ka dhe sesu, si është pajtuar. Pra sa raste janë, si është pajtuar familja me këtë gjë, sa raste mund keni ndeshur në investigimet e juaja. Atëherë, sigurisht që janë raste sporadike. Janë të rallë. Për të qetësuar patjetër, për të qetësuar dhe pastorin, por dhe gjithë opinionin publik. Pastor, por që fatkeqësisht është një realitet që ndodh, gjithmonë duke ardhur nga nevoja ekonomike. Po kjo nuk justifikon se nga ajo. Ajo është nga ajo për mua që nuk punon si çka nevoja ekonomike. Ka një bashkëshort ose që kanë dhe probleme seksuale vetë burrat, se kanë dhe burra që kanë probleme seksuale për arsye të mos pranimit të baburrisë tyre, se do të ishte pjesa e aty që është një nga detyrat familjare, pra ka gjëra të tjera. Fenomeni psikologjik që kanë burrat probleme, nuk ka lidhje me këtë, janë disa ose impotent, ose burra që i japin dakordsi grave edhe vajzave të tyre që janë prostituta. Mund po them mekanizmi psiqik që mund të çojë mekanizmi psiqik që mund të çojë jo, kam unë replik me Enidën. Enida, një sekond, pastaj këto vrasjet që ndodhin që ti e dëgjon, e vrau se e kapi me dashnorin është sepse kishte leje kjo. Një sekond. Po jeni vetë këto që thoni. Një sekond se po. Nuk janë burra norvegjezë, janë burra shqiptare. Po flasim për vjen nga një premier suksesshme dhe patjetër tani nuk do lë asnjë pa i thënë mendimet. Vetëm dua t'i them diçka nitës. Ti the që mund të vinë nga defektet e meshkujve.
Jo. Një sekund. To gat. Jo, jo gjithmonë. Ka raste të cilat. Ka raste. Ka raste. Tani pse nuk divorcohet ajo nga burri? Po ky është problemi, pra sepse ne kemi një plagë akoma. Po sepse bën burri, jo, se diçka bën ajo. Si thua ti, nëse ka raste të tilla, ton ajo shkon shet trupin e vet dhe ia sjell lekët burrit dhe familjes. Atëherë është ai tutori. Nuk e bën, është tutori. Nuk e bën. Nuk divorcohen për arsye më të thella akoma, sepse kjo është një gjë, është një pakt i mbrëmshëm burrë grua. Le të themi për shkak të familjes, opinionit, gjithë atyre që janë mbi vendosje sociale. Nuk është pastaj do të nuk është një sekond. Nuk është diçka që është mbi ujë, është botë nëndeshme e disa gjërave që ndodhin në një vend skandinav, se di jam. Nuk është një fenomen që del në rrugë. Tani pastor gjithkohë arsye se këtu unë donë dhënë hyra kam shumë teza. Unë ndjem, domethënë, hera herës një plan surreale, para pastorit, lutem se dua fort. Një platformë surreale. Jemi bashkë edhe. Imagjino çfarë mund të themi për ata punojësit e policisë që dëgjojnë gjithë kaq të deklarata të këtyre në çfarë botë duhet të jetojnë. Që kjo ndodh për shkak se burrat i nxjerrin gratë në rrugë që të prostituojnë, që të përfitojnë para. Nëse kanë një rast sporadik, nuk është një burrë që do grua natyrisht, nuk është një burrë që do veten, edhe do familjen. Pra, është një burr, një specie që duhet me u marr në studim në dimensionin psikologjik apo psikoanalitik. U dëgjova që burrat shqiptar, nëse ka nga këta burra të cilët nxjerrin gratë aty, duhet të jenë patjetër impotent, mund të jenë impotent pa aftë. Ka edhe situata të tilla psikologjike që e legjitimojnë në mënyrë indirekte. Unë do shikoj, unë atë nuk po qendroj. Atë zonë po xhej, unë po qendroj tek po mos transformojmë fjalët tona këtu, ke platforma për të për të evidentuar disa cilësi pozitiviste mbi burrin dhe disa cilësi pozitiviste mbi gratë. Por me që mblodhim këtu pikërisht për këtë çështje, që është një çështje shumë e rëndë. Sta bëjmë gravitet. Jo, ta bëjmë sigurisht nuk e shohim të gjë. Është një çështje është një çështje që ka peshë të madhe. Ka disa momente që unë i dëgjova me shumë kujdes dhe mendoj që duhet i them që unë s'është mendon vende kur është legalizuar prostitucioni së pari janë përpjekur të heqin stigmën morale në raport me këtë profesion të lashtë që është prostituimi apo prostituta ose prostitucioni. Pra nga prostitut bëhet eskort, nuk është më prostitut, po unë po ju them shqip sakt dhe bukur, punojse seksit, që punojse e seksit mbetet prostitut. Pra e para, e dyta Zoti Vasili, e doqa me shumë vëmendje në fillim, tek shifrat e ethshme që ai i tha, jam i prirur t'i besoj Zotit Vasili në gjëra që ndau, evidentoj dhunën që ndodhë në Evropë, madje murosjen e vajzave, prostituta në Evropë, e tjere, tjere. Mirë po, mua nga kjo shpërfaqe e këti realitetit e ethshme të prostitutës në Evropë, më rezulton që legalizimi nuk i pas ka ndihmuar fare prostitutat në Evropë, pa ato sa vjen. Është në masë. Vjen të vlerësojmë nga rregullojë që përfshirë ajo. Ajo është kategoria që punon në mënyrë të jashtëligjshme, pastor. Vjen të trafik se janë të ligjëruara këto, pastor. Një gjë tjetër, më falni, të cilat sot janë të zhdukura. Vin pas vitit të 90 në rrugët e Europës. Ka klientë që i vrasin këto. Dëgjova, sepse kam pas një skam një ekran të madh, kam një ekran të madh ku është vendosur kur janë vendosur shukat e dollarëve dhe edhe kokaina atje. Pra, pa pse kjo është? Trafiqet e jashtëligjshme si udova se ishte kështu. Si kokaina. Parat, se s'e njoh. Armët shkojnë paralel me prostitucionin. Problemi është pra, nuk shikoj që legalizimi e ndihmon prostitutën, e mbrojtë prostitutën. Kjo është opinioni jot. Jo, nuk është çështje opinioni. Jo, ja ta them unë. Nëse Hollanda, Gjermania dhe Belgjika. Ja, dakor, kanë. Dhe kanë bërë këtë studim pra mbi rastet e Hollandës, Gjermanisë dhe Belgjikës. Atëherë, të lutem. Pastori ka dy kategori të ndryshme, pastor. Më lirë të lutem të flas emisionin. Po pastor. Vende ku lekë. Lirë të lutem, po flas. Dakor. Jo, ta them unë, ja kam me ty. Mos u largon nga debati, e kam me ty. Tani këtu ka, kjo është teoria dhe kjo është çase që njeriu bën për të zgjedhur të keqen më të vogël nga keqja më e madhe. Po pra, po keqja më vogël haporeksi më është. Një sekond pra, tani kjo që thua ti. Haporta. Më lër ta mbaroj. Trafikimet e qenë. Unë tani, unë po të kërkoj një minutë në emisionin tim, një minutë. Pra, unë kuptoj që ti si pastor në pozicion që ke, prandaj ka ftuar me shumë respekt, ti je kategorikisht kundra kësaj. Pra, të jesh kategorikisht kundra është një doktrinë të cilën ti e përfaqëson dhe shumë njerëz e përfaqësojnë. Më pyesni pse. Pastaj, një sekond. Tani problemi është duke e përjashtuar
këtë gjë në mënyrë kategorike, por duke mos e ndaluar dot shoqëria njerëzore më emancipuara. Atëherë ta legalizojmë. Ka menduar po? Që po, duke legalizuar, zvoglon shfrytëzimin. Po nuk ka ndodhur pra kjo. Zvoglon, ka ndodhur pra. Nuk ka ndodhur pra, normal, nuk po e them të kundërt. Po po, po ta them, në Suedi dhe në Gjermani paguhen taksa. Ja, jashtë ligjshme. Paguhen taksa. Ta bëj sekondë një është tjetër. Po, gjatë jo, do bësh çfarë syt. Jo, një replik me dy fjali kam replik ndaj. Kështu që dy fjali mbaron. Tani ne këtu është egërsia. Një fjalë, Far West. Ti vrasin, edhe nga kati 3, nga kati 4. Në Holland, Belgjikë, Gjermani. Me legalizimin. Do i bëj policia të gjitha, nuk i kapë do të policia. Nuk i identifikojnë policia, policia ka i legalizimin një numër të tyre, i shoqëron dhe nuk i arreston. Me legalizimin e prostitucionit në vendet perëndimore, u hapën portat për shkak të nevojës për punojse seksi dhe u trafikuan vajza nga Evropa lindore, zotëris. Përfshi këtu dhe bijat e vendit tonë. Shqiptarë. Po më do luftohet, do luftohet. Ore, po pse? Trafikuar. Po Italia më ka të ndaluar me ligj, ja u ka dhe. Italia ka të ndaluar ka rrugën plot. Se nëse rikthehemi në historinë pas 70 tani të gjithë ata dispozë i morën për të fejuar edhe shumë në rrugët e Evropës. Dhe hirin e perëndis. Dhe sot nuk dihet me asnjë fat. Po pse rrugët e Evropës? Si pastori. Pse rrugët e Evropës? Pastor, pastor, pastor rrugët e Evropës. Pastor. I prostituan. Sepse ka treg pra, ka treg. Pastor, edhe në Shqipëri derisa ka ndarur ka qenë perëndis. Nuk përgjigj gjë kësaj gjëje. Dakor, për hir të perëndis për gjë kësaj gjëje. Këto bijat po e vendit ton. Po. Që u trafikua. Kush i trafikoi? Pjesa më e madhe. Kush? Pjesa më e madhe. Kush i trafikoi? Nga dashnorët, nga të fejuarit, nga të fejuarit, nga shqiptar, nga djem shqiptar, patjetër. Pra pas kemi qenë fare keqe shumë. Okay. Shumë fare keqe pas kemi qenë që kemi nxjerr nënat, motrat, komshiet, bijat tona të prostituonin në Europë. Dhe bëllë bëm këtu si suedez. Ata duhen përshkatuar të parët. Ata që sot i ke pronar hotelesh në Shqipëri e ku do në për bot. I ke pas e politik, ma dhjem. I ke pas e politik. Politik. Ata duhen përshkatim, varje, në mes të Tiranës duhen. Dhe të lijen atje të kalben ku fomat. Sepse ata shkatruan familjen shqiptare. Okej, okay, ti themi ca të vërteta. Okej. Okay. Dhe sa për këtyre vajzave nuk dihet asgjë ende nga familjet e tyre se çfarë është bërë rezultati. Kemi vetëm të thoja është ne kemi 5 minuta Laci dhe Lusi. Ai që thoja është neve jemi përballë një realiteti dhe këtu kemi shumë vajza të huaja që punojnë ilegalisht. Për faktin që prostituimi nuk është ligjëruar ose nuk është rregulluar me ligj. Tani i bie domosdoshmë që këto vajza të vazhdojnë të arrestojmë. Ti po si bie që dashurin si fotar bordello të madhe. Jo, ky është projeksion juaj për Shqipërinë. Jo, jo, është zili shqiptar, për Shqipërinë që ka mbetur këtu. Nëse shndrojnë një kazino dhe një bordello të madhe. Po, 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 për Shqipërinë e 2030-s. Po ti ishe përmuar për ty dhe për Zotin lartë të kërto, ndoshta më kati nuk do ekzistonte. Projekcioni juaj për Shqipërinë e 2030-s, më thoni. Fakti që e kemi aty dhe e prekim çdo ditë dhe ka epsh, të thash një epsh, pashuar, ka kërkesë tregu, ka turizëm seksual, ka atraktivitet, ka gjithçka. Ta themun kush është projekcioni pas drejtë, nuk ka për aq kohë ta fusim për aq kohë sa duhet, mos duhet ta ka vepra penale nuk janë legalizuara, nuk ka kërkesë drejtë. Mos duhet ta kthejmë në një lloj bindje apo kërkesë fare. Ne që jeni nothing i bëjmë kinë shqiptar ta themi e japin dakord si prostitucion tani po jap gropën vetës pastor më dëgjoj pak pastor mund t'ju bëj një pyetje por ama e di kush është e di kush është projeksioni e bën pastaj një datë e di kush është projeksioni për Shqipërinë 2030-s po jetojnë ditë të shenjta të Ramazanit. Ah, okay. Dhe ata vëllezër si okay më. Dhe ata vëllezër musliman që i respektoj dhe i nderoj shumë pse, sepse fali namazin 5 herë në ditë i drejtojnë Perëndis, edhe ata tanët ortodoksët, edhe katolikët, edhe ungjillorët, edhe të gjithë, ti kthehen Perëndis, të falen, jo 5, 15 herë në ditë,
që ndoshta ky komb lan mëkatet e 90-s. Ndoshta na fal Perëndia. Ky është projeksion 30-s. Ti kthehen Perëndis. Atëherë kam vetëm 2 minuta, e nita 1 minutë dhe lutse për ta mbyllur, se jo, nuk e kam për fakt, parë. Ne kam më shumë se mendoj që e zërova çka mendoj të paktën. Një pyetje kam. Jo, pyetja se s'ka kuptim. Jo, është thjesht për të vetëm një retorikë, bëj retorikë. Është kjo, ka një problem legalizimi, nëse do të bëhet në format e duhura, me konsultimin e duhur, do të minimizonte smundjet seksualisht të transmetueshme që është një plagë që po ha sot rinin, por jo vetëm, po shkatron dhe familjet shqiptare. Po kthehet sifilizi, kthehet gonorrea, po kthehet sida, po kthehet sëmundje që janë jashtëzakonisht të rënda, që shkaktojnë komplet, shkatrojnë familjen sepse bëj steril, kthejnë në steril, në impotentë që potoshim. Ka një periudhë inkubacioni virus. Jo, jo, këto pas a kanë teori që thua të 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 një pyetje kam, një sekond. Ata duan të kontrollojnë këtë gjë puna. Mund ta pyes vajzën më të re të panelit. Këto virusesh, smundjesh seksualisht të transmetueshme, kam ka një periudhë inkubacioni zonjë, po jo. Pse bëre? Pavarësisht vizitës së bërë këtë investigim. Si të rindi ideja? Më lindi ideja për të kuptuar në fakt e para se si funksionon tregu dhe e dyta për të kuptuar se sa të sigurta ishin këto vajza që ushtronin këtë aktivitet dhe nga rezultatet ishin fare të pasigurta. Për mua, nëse do ishte ilegalizuar, ajo kolumbiane e cila më nisin vetëm me 2 mesazhe lokacionin e vendit ku ishte, nëse do ishte ilegalizuar, do të ishte shumë e mbrojtur, sepse ajo se dinte fare kush ishte mbrapa telefonit dhe jeta e saj mund të ishte në rrezik. Okay, nëse do ishte Lucy, faleminderit pastor, faleminderit Aida, faleminderit Laert, Dritan dhe Enida. 364 mbaron edhe për sot. Tu ditën e në orë 21 përsëri, nëse Zoti do na dojë mbi tokë, ne mbi tokë do jemi. Sigurisht edhe gjithë ata që agjërojnë, sa më kujtoj shumë mirë Laerti, kanë po themi solidaritetin dhe Zoti ju pranon, siç thonë në këtë rast. Mirupafshim dhe shihemi të hënën.